Zona Zgjedhore mundësohet nga Shell dhe Kolegji AB. Përshëndetje shikues të Klan Kosovës. Për mbi një muaj sa nuk kemi takuar, një qeveri ka ikur. Kaptina e saj u mbyll ashtu siç edhe ishte hapur. Përderisa pushimi ynë ishte më i gjati, jeta e kësaj qeverie ishte më e shkurtra që prej se ka filluar konstruimi i institucioneve të Kosovës. Arsyet e mos arsyeve për ardhjen dhe ikjen e saj tashmë janë dhënë dhe kanë folur gjatë këtyre 2 muajve sa ishin pushimet verore. Por ato nuk i mbyllin diskutimet për të vërtetat dhe pavërtetat e asaj qeverisje dhe asaj qeverie që do të zgjasin po aq në mos me tepër sa efektet e tyre. Prandaj pashmangshëm ato do t'jenë pjesë edhe debatit sotëm në format të ri, për zgjedhje të reja, ndoshta me premtime të vjetra apo të reja, do të shohim 24 tema në 24 emisione nga politikat e përgjithshme tek ato shumë specifike. Në fund të secili debat, fjala e fundit jepet nga njohës të fushës, kurse sante ata të cilët do të jamin gjykimin për debatin, do të jenë Ismet Kryeziu nga Instituti Demokratik i Kosovës, Shkëlzen Maliqi, publicist, dhe Ismail Tasholli, studiusi filozofisë. Tema sotme është politik parimesh apo patetizëm politik, pozicionet, programet dhe premtimet e partive politike do të jenë tema debatit sotëm. Natyrisht që e di që Ismeti dhe Shkëlzeni bashkë me Ismailin do të mërziten për arsye se është formati i tillë emisionit për dëgjuar të gjitha dilemat, sqarimet që i japin të 3 partitë politike sante. Arben, Gashi nga Lidha Demokratike e Kosovës, Ardian, Gjini nga koalicioni Alianca për Avëmërinë e Kosovës dhe Partia Socialdemokrate, dhe Bilall Sherifi nga koalicioni Nisma për Kosovën apo dhe Alianca Kosovare. Nuk dhe Partia Drejtësisë, më fal. Dhe për fillim dua të them se nuk e kam paragjykuar koalicionin e ardhshëm ose fituesin e ardhshëm për faktin se kam thirrë Lidhën Demokratike, AK-n dhe PSD-n dhe Nismen dhe asnjë paragjykim, por natyrisht është një përzgjedhje e fillimit për treguar se çfarë në të vërtetë mund të flasim me 3 partitë politike sonte në zonën e parë zgjedhore. Dhe formati i këtij emisioni është ky. Pjesa e parë është ndarë për deklaratat hyrëse të përfaqësuesve politik nga 3 minuta secili. Më falni që më duhet se kjo hyrje vlen edhe për emisionet e ardhshme, prandaj më duhet që në fillim ta zgjas pak më shumë. Pastaj kalojmë në çështjen e parë, që në këtë rast është parimet politike. Për përgjigje janë ndarë nga 3 minuta. Replika është 1 minutë, pastaj kalojmë në pjesën e statistikave dhe grafikëve, sipas cilës ndërtohen bloqet e pyetjeve. Dhe që në fillim 3 minutat e para për Benin. Arben Gashi. Faleminderit për ftesën. Mendoj se që në fillim ne duhet të shohim disa elemente. Shtyllat bazë mbi të cilat ndërtohet programi i qeverisë dhe secila shtyllë normalisht që ndërtohet mbi bazën e një analize dhe pastaj zgjidhjet që japen. Problemi i parë që është vërejt në qeverisjen e kaluar ka të bëjë me mënyrën, konceptin e qeverisjes. Kemi pas një qeverisje të madhe, e cila ka pas rreth mbi 20 ministri. Kemi pas një ndërhyrje të rëndë institucionale duke prezantuar për herë të parë koordinatorët nacionale dhe rajonal që janë rrezikimi i sistemit qeverisë dhe kemi pas kapje të institucioneve pavarura ligjore kushtetuese e tjerë.
Dhe kjo shtyllë e parë e qeverisjes mendoj se është baza në cilën do ndërtojmë një qeverisjen tonë. Elementi i parë i qeverisjet ka të bëjë me një qeverisje të vogël, që është koncepti i qeverive të partive djathta, dhe qeverisja vogël nuk do të nënkuptoj përjashtim nga puna të zyrtarëve që punojnë, por do thot fuzionimi ministrive dhe institucioneve të panevojshme dhe shkrirje institucioneve si që janë institucionet fantomet krijuara, koordinatorët nacional, rajonal e tjerë. Dhe të shtylla e dytë që kemi të bëjmë ka të bëjmë me sundimin e ranit dhe të ligjit. Ju e dini që njëna për probleme kryesore që sot ne hasim Kosovë ka të bëjmë me sundimin e ranit dhe të ligjit, qasja ndrejtësi, gjykimi i landëve e tjerë, dhe këtu kemi disa elemente që ne marim konsiderat. Elementi i parë që ka të bëjmë me reformën drejtësi në aspektin e çkapjes së sistemit nga ndikimet politike. Elementi i dytë ka të bëjë me luftën kundër krimit të organizuar dhe terrorizmit. Elementi i tretë ka të bëjë me efikasitetin e dhënies së shërbimeve në aspektin e drejtësisë dhe të sigurisë në vend. Në shtyllën e tretë, që është po ashtu e rëndësishme, ka të bëjë me zhvillimin ekonomik dhe mirëqenien sociale. Zhvillimi ekonomik jo gjithmonë është numra absolut. Zhvillimi ekonomik ka të bëjë me sa mirë shpërndahet mirëqenia dhe sa kemi zhvillim të qëndrueshëm ekonomik dhe social. Në këto aspekte ne kemi dizajnu programin dhe programi është njëna për shtyllave më të rëndësishme për cilën Lidhja Demokratike e Kosovës ka dhe trashëgimin mbi bazën e cilës bazohet dhe ka të bëjë edhe me qeverisjen e kaluar kur Lidhja Demokratike e Kosovës ka qenë pushtet. Dhe elementi tjetër ka të bëjë me arsimin dhe kulturën, arsim, rini, kulturë, dhe këto fusha kemi të bëjmë problematikat që janë has deri tash kemi pas se është investuar shumë në infrastrukturë, në hapjet e universiteteve, infrastrukturë për të përfituar materialisht në format e korrupsionit, hapja e universiteteve pa kriter, universitete publike pa kriter për të përfituar nga futja e rinisë në për këto universitete dhe dëmtimi i këtyre universiteteve, dhe tash jemi në situatë ku këto universitete janë të papranueshme dhe nuk kanë arritur as shumica tyre që të kalojnë sistemin e certifikimit, dhe elementi mënyra se ne do ta trajtojmë këto ka të bëjë me ridizajnimin e sistemit duke u orientuar kryesisht në universitetet të specializuara, në ato universitete që janë jo mbyllë të rëndësishme tyre. Pra kemi edhe çështje tjera për të cilat normalisht do të flasim më vonë. Gjini. Faleminderit gjithëve. Koalicioni i aleancës me PSD-n ka arrit me harmonizu programet me nxjerrje një dokument i cili do të jetë udhërfyes qeverisës për ne, për 4 vitet që vijnë. Janë kryesisht gjitha temat të grumbulluara në 4 kapituj. Kapitulli i parë është shteti, do të thonë është jashtëzakonisht më rëndësi për ne, me vazhdu me sovranizim të shtetit Kosovës, mos me leju që vendimarrja për tema të brendshme me qenë jashtë Kosovës, definitivisht me fokus të qartë të ndërtimit një sistemi shtetëror i cili do të jetë kompatibil për të integruar në BE dhe në NATO. E dim sa punë na pret, po nuk kemi kohë me humbë. Kapitulli i dytë është ekonomia, dhe te ekonomia definitivisht që përmbledhen edhe masat fiskale, ato që do të ndryshohen. Një moto jona është koncepti i shtrirjes taksambledhjes, një mënyrë më pak taksa, më shumë vendet punës edhe më shumë buxhet, nëse e shtrim. Çështja e tretë jashtëzakonisht e rëndësishme është drejtësia. Te drejtësia ne nuk e përfshim vetëm sistemin gjyqësor, do të thonë sistemin e drejtësisë per se, po me drejtësinë kuptojmë edhe drejtësinë punësim, edhe kemi ndërtuar skema. Do të fillojmë me punësim ose me teste elektronike, cilat do të jenë centralizuara, në mënyrë që të mos kemi probleme në këtë drejtim. Drejtësinë kupton edhe regjistrimin fakultet, të jetë i drejtë, po drejtësinë kupton edhe lufta kundër krimit organizuar, kundër korrupsionit dhe të gjitha dukurive tjera. Dhe kapitulli tjetër është mirëqenia. Do të punojmë në rregullimin e skemave sociale cilat i kemi shumë probleme me skemat sociale, do të rritet mirëqenia sociale, po do të ketë edhe sigurime sociale të gjitha llojeve, të cilat në modelin cilin e kemë nxjerrë, cili me siguri do të shtjellohet edhe gjatë ditëve në vijim, edhe prej me edhe prej kolegëve të mi, do të letoj barën e shtetit për skemat edhe do të krijoj më shumë siguri për njerëzit, sidomos për pensionistët, për të papunët, edhe për sigurimet shëndetësore.
Te modeli qeverisës, Aleanca dhe PSD-ja do të ndjekin pastër modelin cilin qeveria Haradinaj e ka propozu si ligj për qeverin, pavarësisht se ky ligj nuk është votu, mendojmë se duhet votohet shpejt si ligj për qeverin, mirë po modelin konkret do ta ndjekim pastër. Ne jemi në një situatë jashtëzakonisht të mirë si koalicion, edhe pse Aleanca është e djathtë, ndërsa PSD-ja është e qendrës majt, deri tash nuk e kemi pas asnjë problem në harmonizim të programeve. Unë mendoj që arsyeja kryesore është për shkak se nevojat e Kosovës praktikisht nuk po ndahen shumë pastër në të majtën djathtë kur vjen te nevoja. Te modeli qeverisës prapë mendojmë se gati zero kemi probleme njëri me tjetrin. Mirë. Atëherë Bilall 3 minuta tu. Faleminderit Batran, të nderuar koleg, ju përshëndes edhe juve. Për të qenë më efikas, unë do të përpiqem që t'i lexoj parimet mbi të cilat ekspertët janë duke punuar në harmonizimin e programit, në fakt platformën zgjedhore, sepse është e pamundur që në 3 minuta të përmlidhen të gjitha, por unë do të përpiqem t'i përmbledh parimet mbi të cilat do të ndërtohet programi. Domethënë, koalicioni, duke parë vështirësitë e mëdha me të cilat përballet populli i Kosovës dhe nevojës që problemet të qytetarëve të saj t'u jepet një përgjigje pozitive, koalicioni parazgjedhor Mysafirë dhe PD do të angazhohen për një shoqëri në themelit të cilës qëndrojnë vlerat themelore si liria, demokracia, drejtësia dhe solidariteti, sepse ne besojmë në frymën e demokracisë perëndimore si rrugë të vetme që mundson progresin dhe zhvillimin shoqëror dhe ekonomik të vendit tonë. Vizioni dhe misioni ynë është shtet me demokraci dhe ekonomi sociale të tregut. Ne po nisëm një rrugë të re për Kosovën, por qytetarët janë ata që do të vendosin fatin tonë të përbashkët. Vizioni ynë është Kosova shteti i drejtës, shtet i dijes, shtet i zhvilluar, shtet i drejtësisë sociale dhe shtet i integruar në Bashkimin Evropian. Misioni ynë është konsolidimi i Kosovës si shtet me demokraci të zhvilluar, shtet me ekonomi të zhvilluar, shtet me shanse të barabarta për qytetarët e saj. Kjo do të kthente besimin e qytetarëve tanë për një jetë më të dinjitetshme në Kosovën e lirë, të pavarur, sovrane dhe demokratike. Rruga jonë është duke angazhuar konkretisht për më shumë liri, drejtësi dhe solidaritet në Kosovë. Koalicioni Mysafirë dhe PD do të funksionojë në përputhje me vlerat dhe parimet e socialdemokracive dhe demokracive liberale evropiane perëndimore. Fuqia jonë mbështetet në bashkimin tonë demokratik për Kosovën, në njerëzit tonë të rinj dhe të aftë, në vendosmërinë tonë për të ndryshuar gjendjen e mjerueshme dhe krijimin e një realiteti të ri, ku begatitë tona toksore dhe nëntoksore do të shfrytëzohen në interes të gjeneratave të tashme dhe atyre që vinë pas. Pra unë përpoqa ato që i kemi shkruar së bashku si parime mbi të cilat pastaj do të ndërtojmë platformën zgjedhore, t'i prezantoj këtu sepse është, siç thash, e pamundur që në 3 minuta të përfshihet në tërësi platforma apo programi zgjedhor. Në tarmën do të kemi pastaj mundësi, siç thatë ju, në emisionet veçanta të shkoqisim për çdo çështje veçeve se si mendon koalicioni tjetër. Në fund të këtij debati do t'i lexoj 24 temat të cilat do të janë pjesë ose regjia le t'i bën gati që në fund 24 temat të jenë në ekran për shikuesit, besoj që janë tema specifike që rrallë kush ose rrallë ndonjë media që është e gatshme të hyjë aq thellë në specificitetin e temave. Atëherë, regjia, nëse jeni gati, unë po shkoj në pjesën tjetër të studios për të pa grafikonet se cilat kanë qenë sukseset dhe cilat kanë qenë jo sukseset e qeverisjes. Besoj që ju do ishini në ekran të gjitha. Grafikoni një puna kuvendit Kosovës, shtator 2017, korrik 2019. Realizimi qeveritar, puna kuvendit Kosovës, 123 ligjet planifikuara, 29 ligje të miratura, ju lutem majni shënime, efektiviteti i punës kuvendit Kosovës 20%.
Pra 143 ligjet të planifikuara, si që thash, 29 ligjet miratura. Në procedurë, 43 ligje ose 30% e agendes legislative, në pritje, 71 ligje, ligjet në pritje dhe ligjet në procedurë do të riktheje në pikën zero në legjislaturën e ardhshme. Burimi të dhënave është Instituti Demokratik i Kosovës, apo siç njihet KDI, gusht 2019. Shkojmë me grafikin konin 2. Realizimi qeveritar i premtimeve elektorale të koalicionit PAN. Realizimi qeveritar i premtimeve elektorale të koalicionit PAN nga 100 premtimet e përbashkët të PAN-it gjatë fushatës zgjedhore 2017 gjatë qeverisës 2017-19. 19 u realizuan plotësisht. Fillimi i ndërtimit të termocentralit Kosova Re, mbrojtja prodhimeve vendore, fondi për bizneset të reja në teknologjinë informative, lirime tatimore për pajisje të IT-s dhe lëndës e parë, trepça në pronësi publike, investimet me kapital privat, rritje pagave në shëndetësi, modernizimi pajisjeve diagnostike dhe terapeutike në institucionet shëndetësore, rritja pensioneve për 25%, pranimi i përvojës e punës për vitet e 1990, subvencionimi deri në 50% të sigurimit të prodhimtarisë bujqësore dhe heqja tatimit për tokat bujqësore. 36 mbeten në proces, grafikoni tjetër, koalicioni PAN, realizimi qeveritar i premtimeve të koalicionit PAN, nga 100 premtimet e përbashkëta të PAN-it gjatë fushatës zgjedhore, 36 mbeten në proces. 400 megawatt energji të ripërtrishme për mes investimeve. Mungon, izolimi i të gjitha shtëpive, dyfishim i familjeve që përfitojnë nga ngroja qendrore, 60.000 vendet pune për mes 40 projekteve investive, punësim të gjithë të diplomuar në mjekësi, Spitali Regional i Prishtinës, digitalizimi i shkollave, të gjitha shkollat me kompjuter dhe internet, reformat e administratës publike, lokale dhe qendrore, investimin e hidrosistemin Radoniqi, rrethi i Kosovës me 4 kursi autostradë për rreth Kosovës, ndërtimi i sistemit të ngrohjes qendrore në qendrat e mëdha. Vazhdojmë. Nuk filluan. Rritje ekonomike 8%. Tregu i përbashkët Kosovë-Shqipëri. Skema për financim të eksportit, rehabilitimi Kosovës B 400 milion euro, 300 milion euro investime në rimekëmbjen e Trepçës, pakoja sociale, punësimi 25.000 familjeve përmes kontratës 3 vjeçare shtet ndërmarrje, trafishim të punëtorëve në sektorin e minierave rreth 40.000 punëtorë, depolitizimi i sistemit të arsimit, Kosova si qendër e arsimit të lartë bashkëpunuese me universitetet ndërkombëtare, shkurtimi i administratës publike për 25% brenda 8 viteve dhe 50% gratë në qeverinë e ardhshme. Programi i veçantë për zhvillim të turizmit në 15 lokacione. Burimi i të dhënave, platforma Qeverisja tani e organizatës jo qeveritare Demokraci Plus, e cila bën monitorimin e punës së qeverisë. Gusht 2019. Shkojmë te premtimet elektorale. Premtimet dhe realizimet 2017, rritje pagave 30% në sektorin publik. Rritje 4% në vendim qeverisë. Shikojnë ngjyrat, kthej edhe një herë të lutem, ngjyra kuqe është rritje 30% e pagave në sektorin publik. Rritje 4% me vendim të qeverisë. Shkojmë tutje. 60.000 vendet reja të punës. Punësimi në vitin 2017, 357.095 persona. Punësimi në vitin 2018,
345.131 persona. Vende pune me pak për vitin 2018, 11.964, burimi Agjencia Statistikave të Kosovës. Premtimet dhe realizimet 2017-2019 pan PDK Kërnisma, rritje 8% ekonomike, si pas Bankës Botërore, rritja ekonomike është 4,2%. Shkojmë tutje, 50 ministre femra apo gra, 2 ministre, Dhurata Hoxha dhe në një periudhë ministre e integrimit evropian Albena Rëshitaj. Dhe pastaj Diana Zhivic, ministre e bujqësisë që vjen më vonë. Shtesa prej 10 orë në muaj për çdo fëmijë. Edhe kjo është premtimi pa realizuar. Rritje e pensioneve 25%, megjithatë, edhe pse nuk është e tillë, megjithatë pensionet 15% pensionet kontribusdhënëse dhe 20% pensionet bazike. Kjo është një lëvizje. Pesëfishimi i eksportit 11,6%, deficit tregtar më i lartë në vitin 2018 sa në vitin 2017. Buxhet vjetor për bujqësi 120 milion euro, realisht janë 60 milion në vitin 2018 dhe 61,4 milion në vitin 2019. Sigurimi i ambientit për investimet e huaja, rënja e investimeve të huaja direkte prej 41,7 milion euro, në vitin 2017 255,4 milion euro, në vitin 2018 213,7 milion euro. Kjo mund të arsyetohet edhe për faktin e krizës, raporteve me Serbinë, kriza që është kriju më vonë. Dyfishimi i buxhetit shtetëror 2 miliard, buxheti vitit 2018 1 miliard e 829 milion, buxheti vitit 2019 2,3 miliard. Megjithatë, ky buxhet është më i madh në Kosovën e pas luftës. Burimi Banka Qendrore e Kosovës. Premtimi i paralizuar për çdo familje nga një të punësuar. Premtimi i paralizuar. Vende pune për të rinj dhe fuqizim i rinisë, shkalla papunësisë në vitin 2018 ka qenë 55,4, që është 2,7 me lartë se në vitin 2017. LDK AKR alternativa sherit statik, të lutem. LDK AKR alternativa 40.000 vende të reja punës. Rritje e buxhetit shtetëror në 3 miliard euro dhe 5 miliard euro në fund mandatit. Rritje ekonomike prej 7%, njohje të reja të shtetit Kosovës. Po them, këto pi përmendëm, për mja u rikujtu, për ndryshe nuk kanë lëvizja vetëvendosje, të lutem. Themelimi i forcave të armatosura të Kosovës. Lutem, lëvizja vetëvendosje. Atëherë, me qenë se nuk i kemi prezent, atëherë nuk... A i kemi. Premtimet elektorale të lëvizjes vetëvendosje, themelimi i forcave të armatosura të Kosovës, rishikimi i marrëveshjes së demarkacionin me malin e zi, miratimi dhe zbatimi i ligjit për mbrojtjen e prodhimeve vendore, sigurime shëndetësore për gjithë qytetarët, shtesa 10 euro në muaj për secilin fëmijë në moshën 15 vjeçare, hapja 160 qelëve të reja në bashkëpunim me komunat, arsim i lartë publik pa pagesë, ushqim falas për fëmijët e klasa fillore, nga 1 deri në 5, ndalja rritjes së mëtejshme të pagave të deputetëve, presidentit, kryeministrit dhe depozitave tjera të zgjedhura, hartimi dhe miratimi ligjit për referendum në Republikën e Kosovës. Pra, japni
të rinjve dhe të rejave, natyrisht, nga mosha 16 vjeçare do të jepet e drejta votimit, edhe këto janë premtimet. Dhe nuk mundem pa e thënë edhe një gjë, web faqet zyrtare të partive. Regjia, nëse jeni gati, t'ju japim shikuesve LDK EPP. Kjo është faqja zyrtare Lidhjes Demokratike të Kosovës. E Partisë Demokratike të Kosovës, vetëvendosjes, nismes, AK-s, PSD-s, me konkretisht faqet ku tashme do duhet të ishin disa pjesë të ofertave zgjedhore për 6 tetorin. Por si zakonisht, edhe pse data 16 mund themi se është zyrtarisht fillon ose 24 fushata, dhe faqet e partive politike sa i përket zgjedhjeve dhe dëshirës se votuesve për të gjetur diçka brenda, nuk ka. Facebooku është diçka tjetër, normalisht. Por serioziteti i partive politike vlerësohet nga web faqet e tyre. Këto ishin pak a shumë 4 grafikonet që për çdo herë do i kemi grafikonet për çdo natë për të rikujtuar se për temat e veçanta, për të rikujtuar se çfarë kanë premtuar. Atëherë, po kthehemi me ju e zotri Gashi, tash po kthehemi në temat politike, e vetme në këto zgjedhje do të shkoj Lidhja Demokratike e Kosovës, por Lidhja Demokratike e Kosovës diskutoi për një kohë me lëvizjen vetëvendosje, pa arritur të bashkët bashkë. Më duhet ju pyes si arritet të ndërtonit ura afrimi mbi fyrjet, për shembull, Argati Serbis, Magarin e Zajednicës, pastaj mbi mendsinë e fermerit Traçit prapashticës, revolucionar komunistët, mbi Esat Pashën dhe anarkistët. A ishin këto arsyet pse dështoi koalicioni dhe emërtimi i koalicionit shpresës për kë, se doli në një moment për juve që të vinit në pushtet, apo për qytetarët, dhe ai koalicioni shpresës i takon tash vetëm Lidhjes Demokratike Kosovës, Lidhja Demokratike Shpresës, se nuk mund përkthehet ndryshe. Çfarë realisht ishte kjo përpjekje dhe çfarë ndodhi? Në fakt, në këtë historinë 20 vjeçare të partive politike në Kosovë, Lidhja Demokratike e Kosovës ka pas koalicione pothuajse me gjitha partitë. Megjithse këto koalicione gjithmonë janë shoqëruar me vështirësi dhe me një histori shumë dhënshme për Lidhjen Demokratike të Kosovës. Ju e dini se shumë zyrtar të lartë të Lidhjes Demokratike të Kosovës kanë humbur jetën, janë vrarë ose janë kërcënuar në forma ndryshme në kohra të ndryshme. Njëra prej fakteve që ju përmend që ka të bëjë me lëvizjen e vendosje janë protestat e para 3 vitesh dhe dhuna shfaqur në rrugë, e cila ka qenë problematike dhe është drejtuar kryesisht ndaj kryeministrit të asaj kohe dhe kryetarit soçëm të LDK-s. Si duket kryetari i LDK-s, duke parë interesin madhor të vendit, ka vendosur që të gjitha fyrjet dhe inatët personale që janë drejtuar ndaj tij t'i tejkaloj dhe të shoh mundësinë e bashkëpunimit për një interes më të madh për vendin. Por në momentet e fundit nuk u arrit që të ndërtohet një koalicion. Unë mendoj se ndërtimi i koalicionit ka pas shumë më shumë probleme se sa ato që u shfaqen mbi interesin e individit. Koalicioni kryesisht ka pas probleme që kanë të bëjnë me konceptin e shtetit, që kanë të bëjnë me konceptin e qeverisjes, që kanë të bëjnë me ekonominë, që kanë të bëjnë me politikën e jashtme të Kosovës, që kanë të bëjnë me gjykatën speciale dhe që kanë të bëjnë me plot probleme tjera jetike për vendin. Por si duket në letrën e fundit që zoti Kurti drejtoi zotit Mustafa, të gjitha këto reduktuan në individ dhe në emra të cilët të mund të ndërtonin një koalicion mbi perspektivën e tij. Dhe mbi konceptin e ndërtimit një gare të brendshme, e cila për konceptin dhe mendsinë e politikbërjes në Lidhjen Demokratike të Kosovës ishte i papranueshëm. Pra ndërtimi një gare të brendshme, se kush do të ishte kryeministri do të ishte personi që do të merrte vota më shumë, apo ndërtimi
i konceptit ku i dyti do të ishte bashkë i koalicionit dhe do të merrte përsipër nominimin për kryeministër dhe për çështje tjera. Pra mendoj se është një koncept i gabuar dhe i cili ka qenë i papranueshëm për Lidhjen Demokratike të Kosovës, por në bindjen time është dizajnuar i tillë. Është dizajnuar nga lëvizja vetëvendosje dhe nga zoti Kurti që ai refuzohet si koncept. Pra mendoj se është një mendim i gabuar i të bëmit politik dhe është një mendim i cili ka vrarë mundësinë që ne këto situata parazgjedhore të bashkëpunojmë. Megjithatë, unë mendoj se mbetet hapësirë që pas zgjedhjeve bazuar mbi rezultatin e konfirmuar pastaj nga partitë politike të ndërtohet një mundësi e bashkëpunimit. Pra, Lidhja Demokratike e Kosovës nuk ka vendosur një vit kuqe lëvizjes vetëvendosje, por ka vendosur që të shkojë vetëm në këto zgjedhje sepse vlerëson që ka programet më të mirë, vlerëson që ka kualitetet individuale dhe grupore më të mira, beson që ka lidhjet e nevojshme ndërkombëtare për Kosovën dhe mendon se mundet me çuar politikë bomin e Kosovës në një vend duke nominuar një gru kandidate për kryeministre. Pra mendoj se jemi në një situatë ku Lidhja Demokratike e Kosovës po merr përsipër përgjegjësitë që kanë bënë me drejtimin e vendit dhe po merr përsipër procese të cilat janë jashtëzakonisht rëndësishme. Njëra prej elementeve kryesore që sot ne e hasim politikën e Kosovës është koncepti i sjelljes me shtetin. Pra në këto 2 vite të fundit është pa një sjellje arrogante dhe prepotente ndaj partnerëve ndërkombëtar dhe është pa një çështje e qeverisjes e pa koncepte e cila u dëshmua dhe në shifra dhe norma cilë që ju i prezentuat këtu. Pra, në këto rrethana mendoj se Lidhja Demokratike e Kosovës ka për detyrë që të marrë përsipër qeverisjen e vendit dhe ka për detyrë që t'i ofrojë qytetarëve të Kosovës dhe mundësinë e bashkëpunimit edhe me partitë që para 2 apo 3 vitesh kanë pasur një çështje të dhunshme agresive, dhunshme verbalisht dhe dhunshme fizikisht. Pra nuk ka qenë vetëm ato që përmendet ju, dhuna verbale ndaj kryeministrit dhe partnerëve të sotshëm të mundshëm, por ka qenë dhuna fizike ndaj kuvendit, ndaj deputetëve, ndaj kryeministrit asaj kohe etj. Në këto rrethana mendoj se Lidhja Demokratike e Kosovës ka për detyrë që ta edhe një herë t'i marrë përsipër 2 prioritete kryesore. Prioriteti i parë ka të bëjë me ribalancimin e buxhetit të Kosovës, sepse buxheti tashmë është në një krizë, i shpenzu. A mund ta lëm këtë pjesë pak më vonë? Vetëm ndoshta si 2 shtylla, nuk po elaboroj më fell. Shtylla e parë ka të bëjë me konceptin makroekonomik të vendit dhe shtylla e dytë ka të bëjë me raportet ndërkombëtare të Kosovës. Sot Kosova asnjëherë nuk ka qenë më keq në raportet ndërkombëtare në këto 20 vite se sa sot. Me këtë lloj qeverisje, me këtë mënyrë të mendumit të bëmjes politik në raport me partnerët ndërkombëtar. Mirë, atëherë Ardian, çka bëri bashkëhakën e djathtë me një parti socialdemokrate, partinë që udhëhiqte me qeverinë me një parti që donte të rrezonte atë qeveri për faktin se një pjesë e saj ishte po aqevrazht me ju dhe me diskurs, po në kuptimin deri të fjalët haraqe tjera dhe antishtetar, siç ju quajtën në një moment. Atëherë ku ndryshuat dhe për çka ndryshuat dhe pse bët? Faleminderit edhe një herë Baton. Mendoj se qasja qeverisëse, e cila definitivisht që prej partive oponente do të kritikohet, ka bo që një parti si PSD-ja me besu në këtë drejtim, me besu në këtë koncept edhe me i pas temat e qarta. Shikoni, gjatë rrugtimit politik njerëzit krijojnë përvojë, po në tjetër kohë krijojnë paragjykime. Na i nxisim ato paragjykime kundër njëri tjetrit nga një herë, po mendoj se njerëzit që bojnë një farë përvoje përfundojnë një moment kur nisin me pa, jo vetëm me ndërtu paragjykime për smrendshmi. Mendoj se të gjithë kanë pa qeverisjen Haradinaj, edhe i kanë pa disa elemente të cilat nëse i përmendim, japin ma shumë përgjegje se pse mundet me ndodhë një koalicion mes aleancës dhe PSD-s se kush e di edhe dikuj tjetër në të ardhmen, mundet me ndodhë. Fillimisht, ligji për Prishtinën ka qëndruar në për sirtar të qeverisë për 3 qeveri. Ka nisë shumë moti, edhe kërkush nuk e ka marrë guximin vetëm me procedurën kuvend atë ligj. Veç kaq ka pas me vot qeveria Kosovës, përderisa qeveria Haradinaj ka procedu, edhe pse ka pas rezistenca. Përgjegja ka qenë tepër e saktë, është ligj për kryeqytetin tonë, është ligj për qytetarët tonë, po edhe për Kosovën, se ka Prishtinën kryeqytet, e ka simbol të vetin. Këto kanë qenë elemente
tepër serioze. Elemente serioze kanë qenë edhe insistimi edhe arritja e themelimit të ushtrisë Kosovës, e cila është përmend prej gjithëve, mirë po nuk ka pas asnjë insistimi. Element tjetër ka qenë edhe ligji për qeverinë, ligji për pagat, cilat prap ka pas vite e vite, cilat janë diskutu, mirë po kanë mbet në për zyrat qeverisë dhe nuk janë procedu për kuvend. Tani ne mundemi me kuptu që disa probleme i ka pas edhe kuvendi, ka pas bojkote, ka pas rezistenca, normal që partitë opozitore tentojnë vazhdimisht me bo pushtetin mu duk sa ma i ketë që t'je dhe mundshme, për me ardhë vetë në pushtet. Këto rezistencë janë reflektu edhe në punën e parlamentit. E pam që parlamenti, kuvendi Kosovës, gogja me zër ka funksionu në këto 2 vite që shkun. Çështja tjetër është që po, kur njerëz njihen, kur e njohin njëri tjetrin, edhe i heqin para gjykimet, me siguri se e shohin që është lehtë me punu. Fundit ka ndodhur edhe mbyllja e kazinove dhe lojrave të fatit prej qeverisë Haradinaj. Shumë kush ka menduar që është ndryshe dhe kur ka ndodhur, pikërisht kur ka ndodhur mbyllja e kazinove, rezistenca ka ardhur prej njerëzve të cilët e kanë akuzuar aleancën pikërisht për këto lojra. Domthonë ka pas shumë elemente të cilat janë pa gjatë kësaj kohe, ka pas elemente të sovranizimit të Kosovës, domthonë tërheqja e vendimmarrjes për çështje të brendshme në Kosovë. Ju kujtohet Trepça, duhet me thonë që për disa vite Kosova praktikisht nuk ka marrë vendime për çështjet vetat. Sidomos për ato çështje të cilat pa ka shumë kanë tangu me veriun. Na kem pas drejt me marrë vendime për PTK-n, me bo çka dojmë, për postën, po s'kem pas drejt me marrë vendime për Trepçën. Edhe për një moment, Haradinaj merr vendim edhe për Trepçën. Edhe ngjarje e mirë ka qenë që është mbështet ai vendim edhe në kuvend Kosovës edhe prej partive opozitore, në këtë rast prej LDK-s, është jashtëzakonisht interesant, edhe është mirë, po kjo është ajo që ne e quajmë sovranizim. Janë disa vendime që Kosova duhet me i marrë vetë. Nuk bën me prit me na dhënë udhëzime për gjithçka dikush tjetër, se nuk jemi protektorat mo. Edhe nuk na don as bashkia ndërkombëtare, e as miqtë tonë nuk na dojnë si protektorat, nuk na dojnë as mos sjellë si protektorat. Mos sjellja si protektorat nuk nënkupton kolizion me bashkinë ndërkombëtare, përkundrazi. Nënkupton shëndrim i Kosovës prej një të mbrojturi në një partner. Por edhe kjo procesi, a do të ketë vështirësi në këtë proces? Patjetër se po. Patjetër se po, se komplikohet edhe vendimmarrja. Në Kosova arsepton veten si një vend që merr vendime definitivisht jo në dëm të bashkisë ndërkombëtare, edhe me desh nuk mundem me marrë vendime që shkojnë në dëm bashkisë ndërkombëtare, mirë po tregojmë për vendimet tona. Gjitha këto kanë sjell deri te një situatë e cila e nxjerr sot aleancën me PSD-n si parti të parë, si parti e cila është e gatshme me i fitu zgjedhjet, është e gatshme edhe me qeverisë si duhet me vendin, për shkak se shenjat e para i kem pa. Te tabelat edhe listat që i nxorë baton, definitivisht që një pjesë e madhe janë aty, çka i prezentut ju, po ka dhe shumë çka që nuk është prezentuar, që ka qenë premtim. Edhe duhet me kuptu edhe pjesën tjetër që kemi të bëjmë me një qeveri që ka qeverisë për ma pak se 2 vjetë. Nuk i bot bilanci një qeverie për premtimet që i ka dhonë për një qeverisje 4 vjeqare në ma pak se 2 vite. Po ashtu duke pas parasysh problemet cilat i ka pas qeverisja për këto 2 vite, që janë evidente, cilat kanë ardhë sipas gjitha gjasave, jo ndoshta edhe për shkak të problemeve veç e veç partive politike, po për shkak të mendimeve ndryshe që kanë ekzistuar në koalicion për disa tema që janë jashtëzakonisht të mëdha, siç është shembull ta marrim ndryshimin e kufive të Kosovës, siç është taksa me Serbinë. Këto kanë shkaktuar mosmarrëveshje në mes partnerëve të koalicionit dhe definitivisht që janë reflektuar edhe në pika tjera të qeverisjes. Sidoqoftë, për me përmbyll këtë, mendoj se qeverisja Haradinaj e ka vendosur një kurs të pakthyeshëm të sovranizimit të mëtejmë të Kosovës, e që në asnjë milimetër të kësaj pune nuk bie ndesh me asnjë prej synimeve afatgjata të partnerëve tonë, qoftë për Kosovën, qoftë për Ballkanin. Vetëm se dikujt i ka ra pakës ashtu ne thojmë në tesull kur ka nisë me marrë vendime Kosova që duhet me i marrë vetë. Atëherë, kjo ishte pjesa
e zotit Gjini për aleancën dhe koalicionin me Partinë Socialdemokrate. Atëherë Bilall, çka bashkoi nismën me AKR-n, një parti socialdemokrate me një parti tjetër që është herë e qendrës, herë e djathtë, edhe për faktin se njihet edhe me konfliktin ose verbal, nëse s'paku, të liderit e AKR-s dhe kryetarit e Këshillit Kombëtar të nismës, zotit Tasholli dhe zotit Jakub Krasniqi. Faleminderit, Batan. Tash dush me fut këtu, do më thanë se mos ta harrojmë. Çështjen e koalicionit të djathës me të qendrën e majtë me qendrën e djathtë shpjegoi Gjini, kështu që nuk bëjmë ne përjashtim nga ky rregull, po lidhja e koalicionit më spaku ka të bëjë me bazat ideologjike dy partive. Pra, ideja për të krijuar një koalicion mes AKR-s dhe përmes AKR-s dhe PD-ja si partner tradicional i AKR-s ka qenë për të ndërtuar një bosht politik rreth nismës AKR-s dhe PD-s me qëllim që të mos lejojmë, le të them, barikadimin e skenës politike pas zgjedhjeve, duke pas parasysh që partitë politike apo gara do të zhvillojë mes 4 subjekteve deri dikun të parafërta. Zondazhet thonin se nga e para deri te 4-ta nuk ka ndonjë dallim madh rreth 4 deri 4.5% dhe nga do që të shkon të nisma kësaj radhe, besoj që kjo do vlente edhe para AKR-n, do të përmbys të rezultatin, apo do ta bënte pak më të lehtë fitoren nga cila do që të shkonte, dhe ne vendosëm që të krijojmë një boshtonin politik me idenë që pas zgjedhjeve të jemi një regulator i skenës politike. Duke pas këtë parasysh, morëm këtë vendim, kemi debatuar një kohë gjatë brenda strukturave dhe kemi ardhur në përfundim që kemi konsideruar që në këtë fazë më mirë shkojmë vetëm bashkë me ndonjë alat më të vogël apo parafort apo më të vogël se ne dhe të ecim përpara. Nëse do t'i lexonim shifrat e zondazheve siç janë publikuar her pas here, ajo do t'i vinte që dy parti të mëdha nuk do të mund të përbënin 51 deputet. Unë nuk do të thoja shqiptar për lojal ndaj shtetit, pa listën sërbe, do t'ishte e vështirë të bëhen dhe do t'ishte e vështirë pastaj të qeveriset me një qeveri ku kush zot nga lista sërbe, por gjithashtu do t'ishte e vështirë që të bëhen 3 partit mëdha bashkë në një koalicion dhe do të mund eventualisht shkonim drejt një procesi të blokadës sërish institucionale dhe kemi menduar që do të kontribojmë në këtë rrafsh duke synuar që sparit të nxjerrim kandidatin tonë për kryeministër, zotin Maliqi, pra kandidat i koalicionit, të shpalosim ofertën tonë politike, programore para zgjedhjeve tanë dhe të hymë në garë sikur të 4 partit tjera politike, të 4 bloqe, sepse AK-ja nuk garon si parti, por garon si koalicion, po dhe këja sot u pa që po ashtu do ta ketë lëvizjen për bashkim brenda, Lidha Demokratike për SHDK-n, pra kemi 2 koalicionet shpallura dhe 2 koalicionet pa shpallura, të shohëm tani të bëjë edhe të njëjtën gjë dhe zoti Kurti me Mimozën, si që parlament që do të mund të hyjë në listën e vendosur. Pra duke pas parasysh këtë ne kemi vendosur kësaj radhe që shkojmë kështu, ndërsa sa i përket asaj si që ju referuat ju, mendojmë që ka pas më shumë të tjerët e kanë shpalos si konflikt mes zotit Tasholli dhe zotit Krasniqi, sepse asgjë personale asnjëherë nuk ka pas asnjë konspiracion në mes nga zoti Krasniqi në drejtim të zotit Tasholli, përkundazi nëse ka pas konspiracion, ka pas nga alatët e tij të atëhershëm, por jo nga zoti Krasniqi. Zoti Krasniqi gjithçka që ka bërë në atë kohë, sepse kam qenë në kuvend dhe di që ka pas të bëjmë me respektimin e rregullorës punës kuvendit, nuk ka pas asgjë personale, ndërsa
Ju e dini që vota jo ndaj Pacollit s'ka pas të bëjmë me personin Pacollit, por ne kemi pas kandidatin tonë brenda PDK-s në atë kohë, pra dhe mes Pacollit dhe zotit Kasiqi, unë gjithmonë të zgjidhja zotin Kasiqi, nuk diskutohet ajo, pra nuk ka pas të bëjmë me te apo kundër ti, por me kandidaturën e zotit Kasiqi apo me kandidaturën e zotit Pacollit. Ju e dini pasaj si u zhvilluan gjërat, zotin Pacolli rrëzoi gjykata kushtetuese, nuk e rrëzoi as Kasiqi, as ajo mbledhje, ajo seance e kuvendit. Pra, më shumë ka pas kanë folë të tjerët për këtë konflikt se që ka folë zotë Kasiqi. Jakub Kasiqi nuk ka preferuar të merë fare pozicion publik rreth kësaj çështje. Çështja ai është zgjedh, pastaj është zhvilluar si është zhvilluar procesi në gjykatë kushtetuese dhe kaq ka pas. Të gjitha tjerat pastaj kanë qenë çështje më shumë të situatave të stisura nga të tjera se sa që ka pas vërtet diçka mes tyre. Ata as nuk kanë kryqëzuar ndonjëherë rrugët në punën e tyre, as nuk kanë pas të lashë. Bile shpesh Jakub Kasiqi thotë kemi qenë e përmend atë periudhën kur kanë qenë edhe në shkollën atëherë që është quajtur në normalin bashk, kanë qenë një gjenerat. Pra nuk kanë pas probleme në kohën e qeverisë përkohshme, nëse më kujtohet zotë Kasiqi ka qenë ministri i zhvillimit dhe rindërtimit të vendit dhe në udhëtimin e parë që ka pas në Lugano, nga disa kolegë që kanë thënë ja kanë referuar si një mundësi për të ardhur për të investuar në Kosovë në procesin e rindërtimit. Kjo është historia e vërtet. Të gjitha tjerat janë më shumë të tjerët që kanë hedhë zjarr, benzin zjarr se sa që ka qenë vërtet. Atëherë po fillojmë te kjo pjesa e dytë që më shumë do të jetë polemik dhe këtë herë do orientojmë më njëherë te Ardian Gjini. Ardian, pse Lidha Demokratike e Kosovës nuk duhet të fitoj zgjedhjet e ju si koalicion duheni dhe pse nisma nuk duhet të fitoj zgjedhjet. Kallzoni arsyet. Ju po garoni me Kosova 100% shtet, që është motoja në cilën po bën fushat AAK-ja, dhe pastaj këtalet arsytojnë 100% shtet me çka. Është pjesa jote 3 minuta, të lutem lëshoje orën nëse jeni gati. Ardian. Faleminderit. Fillimisht unë edhe Arben Gashi kemi punu gjatë bashk edhe nuk kemi kurfar animoziteti me zveti, mirë po prapë se prapë ne duhet me tregu qa mendojmë. Unë mendoj se Lidha Demokratike e Kosovës i ka 2 probleme serioze. I pari ka të bëj me eksakt ato që edhe po i thonë tash shembull ta marrim. Më falni. Që ka të bëj eksakt me sovranizimin. Zoti Mustafa sa ka qenë kryeministër, i ka sjell 2 probleme jashtëzakonisht të mëdha në Kosovë, i ka sjell brenda, ne i ka sjell në borë, për shkak se nuk ka arrit me rezistu me imbajt atje ku kanë pas vendin. Problemi i parë ka të bëj me asociacionin e komunave me shumicë serbe, që në zhargon po i thojnë zajednica, në vend se me mbajt atje, edhe me kushtin që mundet me ra qeveria, e ka sjell në Kosovë. Edhe presioni ka ardhur në Kosovë. Do një kryeministër që e ka lshu komplet presionin. Është koncept, e ka lshu komplet presionin edhe e ka sjell në Kosovë. E dyta është çështja e demarkacionit me Maliqi, nuk e ka mbajt presionin në Bruksel, si zgjedhur i popullit, si kryeministër, që duhet me mbajt presionin vet e mos mi shkarku vendit mrena. Zoti Mustafa dyjat i ka sjell mrenda dhe e ka rrit presionin edhe problemin për Kosovën. Çështja e dytë është që që është konceptuale, është që e kanë kandidaten për kryeministër e cila duhet tjetë e çkapur prej LDK-s e nuk është. Dhe zonja Vjosa Osmani fillimisht për ta çkap shtetin duhet çkapet vetë. Që i bie t'ju prit gjitha proceseve vetë për shkak se do të merr vendime për shtetin. Nëse që në start vendimmarrja e kryeministrit mund partinë e vet sillet në konceptin e negocimit permanent mrena për mrena, atëherë kandidati për kryeministër është i hendikepum. Ne e dim që duhet ketë koalicione me parti tjera, cilat do që fitojmë, ne besojmë që do të jemi detyruar me pas koalicion me një parti tjetër, se nuk do të fitojmë vetë 50% votave,
Po prapë se pa brenda për brenda, pas cili do proces demokratik, personi i cili synon me udhëheq me shtetin nuk duhet ta ketë çdo vendim të negociueshëm brenda për brenda. Kjo është problem. Këto janë dy çështje kryesore. Në çështje tjera, për shembull, unë mendoj që qasje jashtëzakonisht e gabueshme e lidhjes demokratike të Kosovës është kundërshtimi i autostradës Dugaxhinit. Është diçka jashtëzakonisht e gabueshme. Unë mendoj që është e gabueshme me pretendu që buxhetin më të madh në historinë e Kosovës duhet provojnë me rrotullu, se këto i kanë çështje programore, dhe janë disa gabimet që e sjellin LDK-n në pozitë mos më amush mendjen dikujt që me të vërtetë do bogati me udhëheq me shtetin. Përderisa koalicioni jonë nuk i ka këto probleme, i ka zero të shtresuar me këto probleme, e dim çka dojmë, nuk ja sjellim Kosovës problemet mrena, sot mujmë i majmë larg oborrit ton, edhe këto e ka dëshmuar Ramush Haradinaj jo një herë, po shumë herë. Nëse ka problem, nëse beson që ja sjell një problem Kosovës, e mban për veti dhe e mban larg, nuk e sjell në bërë. Mirë, kjo është për nismen. Për nismen, jeni kolegë, kemi qenë kolegë në qeverisje, pa keq nuk besoj që mundet me i fitu zgjedhjen. Ben, për polemikën, pse s'duhet me fitu zgjedhjen? Polemikën e keni me njerë mas saj, ka 1 minutë, ose ka 2 minuta. Do tema që të si do të me isqeru, unë herë masë nej, okej. Jo, po mënoj, pse nuk duhet me fitu Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës bashkë me PSD-n zgjedhjet dhe nisma, pra arsye se është mënyrë e komunikimit me publikun, pastaj këto që ka thënë Ardiani, dhe i ke 2 minuta replik, me njëherë pas replikës që mund të bëjmë një renditje kështu. Urdhno. Okej, mendoj se Mani shënimet për këto që... Shumicën e arsyeve pse nuk duhet me qeverisë Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës me Kosovën, i dha t'ju në grafikonet që i prezentut këtu, ramje punësimit, çdo gjë negative që nga mënyra qeverisjes, koncepti qeverisjes, mentaliteti, mënyrat mendumit për shtetin, dhe pikat që i përmeni si të forta, zoti Gjini këtu, po i tregoj si janë pikat më të dobta që i ka, për shembull, politika jashtme. Zoti Haradinaj, si kryeministri i Kosovës, ka refuzuar që të merret me çështjet të bisedimeve. Ka refuzuar që të përfaqësoj Kosovën jashtë, duke thënë se kjo është sport i rëndë për mua, nuk merrna me to. Zoti Haradinaj, për shembull te Trepça. Zoti Haradinaj ka pas vetëm me emëru bordin e Trepçës dhe ju ka dashur 1 vit me emëru bordin e Trepçës. Ligji për Trepçën është miratu në vitin 2016 kur ka qenë qeverisja e Lidhjes Demokratike e Kosovës. Te ushtria e Kosovës kemi një ligj i cili është ndryshu, po në fakt na e dim se çfarë kapacitete të kufizuar me kem, është një proces që ka më ndodhur për 10 vjet. Domethënë, është një mentalitet i cili ka mënyrën e të mendumit bomit politik e ndërton mbi forcën fizike të individit dhe jo mbi forcën e argumentit qeverisë. Pra forca fizike e cila mendohet zbatohet duke marrë përsipër përgjegjësi se unë e i la problemet e Kosovës jashtë Kosovës dhe nuk i bi këtu, në fakt mënyra se si është qeverisë në këto 2 vitet e fundit tregon pikërisht pse nuk duhet me kon qeverisje Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Unë mendoj se ka individ mirë, unë kam vlerësim pozitiv për zotin Gjini, por mendoj se në përgjithësi mënyrat mendumit politik në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës është mënyrë tribale të organizumit. Është mënyrë e cila nuk ka një koncept politik, nuk ka një gardë brendshme politike, nuk ka një mënyrë të marrës vendimet, por bazohet mbi individin dhe ky individ mundohet që nëpërmjet argumentit vetë të forcës dhe shfaqjes fizike me ato skenat në hymësh në kuvende të tjerë, ti imponoj zgjidhjet politike. Në këto rrethona mendoj se Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës i ka bërë dëm Kosovës dhe mënyra se si është tërheq prej koalicionit, mënyra se si ka dalë prej qeverisjes me partnerët e vet, edhe ky është një problem shtesë dhe po ashtu mbi gjitha është një koncept i dëmshëm për Kosovën. Mendoj se zoti Haradinaj nuk mundet në rrethona të cilat gjendet nuk mundet me qeverisë Kosovën dhe nuk duhet me qeverisë Kosovën për shkak të kapaciteteve politike, për shkak të kapaciteteve qeverisë, për shkak të rrethonave personale në cilat gjendet dhe për shkak se është një parti e vogël dhe nuk mundet me marrë përsipër procese të rënda. Pra këto janë rrethonat në cilat gjendet Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, ndërsa sa i përket nismës socialdemokrate, mendoj se është një parti e vogël, e konsoliduar, ka qëndrimet e veta, por koalicioni është edhe koalicioni është konsiderohet një koalicion i vogël. Nëse i marrim numrat që përfaqësojnë
në këto 3 subjekte politike në këtë koalicion, mendoj se është i vogël dhe nuk mundet me mbërri. Mundet me konë pjesë një partneriteti me një parti apo grup partish politike, por jo vetë. Të gjithë përishojnë në koalicion, po jo fitus, Bilall. Urna, pse s'do të me fitu 2 partit politike? Në 2004 ndeshje e parë në kampionatin Europian ka qenë Greqia-Portugalia. Dhe Portugalia hyni në ndeshje me binje që do të shkatroj Greqin. Edhe humbi 1-0 nga Greqia. Edhe portugezët dhe grekët vazhduan më tej dhe prapë u takuan finale. Dhe menduan portugezët e tashë shansat që edhe të hakmirëm edhe të bëhemi kampion. Dhe gjithë e dini që me të madhin Otore Hagel, Greqia u bë kampion e Evropës. Pra, kur gara është e hapur, nuk është mirë të nënçmoni, kundërshtarët, por ju vazhdoni nënçmoni, vazhdojnë në nëshmoni se në fundit e mund edhe të në këdhet në pozitivitet. Pa ta shfrytëzova batalja edhe këtë pjesë. Po me gjitha të duhet... Pak me... Unë e tash, e ke hup të drejtën për polemik. Po përfundova polemikën, zbesoj që ka nevoj për polemik më shumë. Po ja, duhet të them që unë nuk jam këtu, nuk përfaqësoj sovrani për të treguar se kush nuk duhet të fitojë. Unë mund të them se a mund të fitojnë apo nuk mund të fitojnë. A duhet apo nuk duhet, nuk është e imja kjo. Unë jam një individ, kam një vot, dhe atë vot do ta jap për koalicionin tim, por nuk mund të flas se a duhet apo nuk duhet, por mund të them këtu sa do të fitojnë apo nuk do të fitojnë. Unë mendoj që për të njëjtat arsye që i tha Gjini për neve, vlen për AK-n dhe PSD-n. Edhe ata nuk mund të fitojnë zgjedhjet, prandaj edhe nuk ai beson që nuk mund të fitojë, unë jam kogja e bindur që AK edhe PSD nuk do të fitojnë zgjedhjet, po mbetet shihet, prap do të mbetet sovranit të flas. Ndërsa për LDK-n, prap të njëjtën gjë them që këta jam specialista për historikisht janë specialista për të udhëhequr zondazh dhe për të humbur zgjedhjet. Shohim edhe të vazhdojnë me këtë traditë apo nuk do të vazhdojnë, apo do të ndërpresin këtë traditë. Ashtu siç i kam pa këto ditë, kam përshtypjen që janë duke ecur drejt rrugës që e kanë rrahur disa herë, pra nuk e kanë ndërmend të ndërprejnë traditën. Mirë, atëherë gjini një polemik për... Mund me lëshu edhe një rrafshe personale, me lëshu edhe goditet në brez, nuk ka lidhje. Mirë po, Arben nuk ka pas nevoj për muskuj mi përcjell ligjin e Prishtines, kryetarit cilës ka qenë zoti Mustafa edhe e kanal në fjok dvetën. S'ka pas nevoj hiq për muskuj. Nuk ka pas nevoj për muskuj Arben. Ja, ma shënime, me njëherë e ki polemikë. Shtoj minuta dhe djetë. Nuk ka pas nevoj për muskuj mi zgjidh problemin e Kekut, i cili ka qenë i tillë, që kur ka ardhur kryeministri Haradinaj në detyrë, ka qenë parambylljes totale. Nuk ka pas as të ngjill, as terën, as të nxjerrën prej minjerave, ka qenë i mbyllur. E mos harroni që ka shku vetë me punëtor atje, po prap nuk ka pas nevojë për muskuj. Nuk ka pas nevojë për muskuj me bëu 2.3 miliard buxhetin e Kosovës. S'ka pas nevojë. Ka pas nevojë për vendimmarrje. S'ka pas nevojë për muskuj as për ushtri, po e ka bëu, ju mundi me thonë për 10 vjet. Po kjo është ajo që e bën Kosovën partner me bashkinë ndërkombëtare, se ne e dim që plani dinamik o bo me ta, me NATO-n. Nuk e bëjmë na planin dinamik vet. Po Kosova o bo me ushtri pikërisht për shkak të zotit Haradinaj, i cili muaj më parë ka vendosur kontakte me Pentagonin, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me sekretarin Mattis atëherë, përderisa të tjerë kanë shkuar janë dalë në fotografi në selit OKB-s. Edhe unë e di çka ka ndodhur, derisa të tjerë kanë bërë foto në selit OKB-s, Ramush Haradinaj ka qenë në Pentagon të bisedu për ushtrin. S'ka shku me dalë në foto. Keni thonë që i ka refuzu bisedimet, kjo është shakoja ma madhja që ka ndodhur në Kosovën e pas luftës. Që po ju tregoj pse është shakoja ma madhja. Për shkak se ju po thuni Vjosa pikërisht në parlament ka thonë ti po ja lën Hashim Thaqit bisedimet. Nëse ka na kush që ja ka nal bisedimet Hashim Thaqit është Ramush Haradinaj, praktikisht ja ka nal krejt. Përderisa ju kur keni qenë pushtet ja keni lënë livat. Me i bo krejt. Tash për thuni kjo ka refuzu me bisedu. Ka refuzu me bisedu për ndamjet Kosovës, ka refuzu me bisedu për çështjet brendshme të Kosovës. Edhe nëse ekziston dikush në këtë Kosovë që praktikisht e ka heq Hashim Thaqin për bisedime është Ramushi. Dhe nuk ju ka ik, po e ka gjetë mënyrën pak më të mirë se ju për mi kry këtë punë, përderisa ju ja keni lëshu krejt livat. Kapacitetet qeverisë nuk ndërtohen të bë plane e të frigu me implementu Arben. Po planet bohen, po atjerë du me pas edhe guxim me implementu, edhe du me pas njerë cilët edhe marrin rrezik për mi veti.
Kur e marrin qeverisjen e shtetit, njerëzit duhen me ditë që marrin rreziqe personale. Edhe e fundit, Ramush Haradinaj nuk ka asnjë problem personal mo, kreti ka zgjidh nëse ka najniri që ka kaluar për gjithë filtrat, e cilës do drejtësia të është Ramush Haradinaj, kërkush tjetër. Tjertë mujnë me kalu, e ka përfundu edhe këtë etap, asnjë rrezik nuk e ka, mos keni dert, keni me pas kryeministër të Kosovës për një 4 vjet, edhe intimisht keni mundi mirë me të arriturat. Prap keni me kritiku, me fol, po intimisht keni mundi mirë. Pen, minuta tu. Falënderit. Mendoj se janë disa çështje, vërejtja po është për ty, baton se në kur keni ftuar në emision keni thonë që ka me konë edhe PDK-ja, përfaqësuesi PD-s ose zoti Enver Hoxha ose Brian Stavileci, po si duket ja paske ose ja ke thonë ose ti kanë marrë në metodat e tyre ato analizat që i ke bërë dhe kanë pasur që shumë keq kanë qeverisë se kanë marrë pjesë. Po tash nuk e di arsyen, nuk kanë marrë në debat. Po PDK-ja dhe vetëvendosja din me qenë parti të cilat realisht kur kanë vështërsi në po themi kështu në tema se anda din me thonë që nuk jemi pjesë e debatit, por ky debat është zgjedhje e tyre, megjithëse ata është dashur me këtu për me u përballë me ne si opozit, sepse ata kanë qenë bashkë këtij koalicioni. Gjithsesi po kthehen atë polemika me zotin Gjini, që ka të bëjë me dy çështje. Çështja por ka të bëjë me sovranizimin që zoti Gjini përmendi dhe me asociacionin dhe demarkacionin. Sa përket asociacionit, zoti Gjini ju dini se asociacioni është aprovuar me datën 19 prill të vitit 2013 dhe është nënshkruar nga zoti Hashim Thaçi, kryeministri i Kosovës në atë kohë, dhe zoti Ivica Daqić, kryeministri i Serbisë në atë kohë. Marrëveshja e zotit Mustafa me kryeministrin e Serbisë ka të bëjë me parimet për themelimin e asociacionit, ndërsa themelimi i asociacionit si i tillë është në marrëveshje ndërkombëtare të ratifikuar në Kuvendin e Kosovës, nuk e di që ka votuar OK, jam duket edhe OK për, por nuk jam i sigurt. Nuk jam i sigurt 100% për këtë çështje, prandaj nuk po them a keni votuar për apo kundër. Sa i përket kandidatës, pikërisht nuk dallon koncepti jon. Për konceptin ton qeverisë, ideja e kryeministrit është i pari mes barabartëve. Pra, kryeministria është e para mes barabartëve. Në punë që i ka ministri nuk mundet me ndërhyr kryeministria ose kryeministri, nuk mundet me përdor argumentin e dhunës apo çfarë do lloj argumenti tjetër i cili imponon vullnetin në kapacitetet politike, profesionale e tjera të ministrit. Pra na mendojmë se jemi të barabartë, kemi një person i cili na prin dhe bashkërisht duhet me qeverisë Kosovën. Pra dallojmë kogja shumë. Te çështja e autostradës së Dugaxhinit mendoj se këtu ka shumë debat. Është mënyrë e simplifikuar të thonit ju jeni kundër autostradës së Dugaxhinit. Mendoj se është gabim me thonë kështu. Mas pari, çka konsiderojmë autostradë e Dugaxhinit? A konsiderohet autostrada Dugaxhinit autostradë sistemi të mbyllur? A konsiderohet autostrada Dugaxhinit autostradë që do të bëhet me pagesë? Dhe a konsiderohet autostrada e Dugaxhinit si një vepër arkitekturore cila ka me ndo fushën prej malit? Pra këtu janë 3 elemente që na duhet me zgjidh. Nëse është sistemi autostradës mbyllur, çdo 20 kilometra me u qasë në ta. Nëse është sistem i autostradës me pagesë, dhe se këto dyja e ndajnë tokën prej malit, atëherë kemi çështje të cilat dallojmë. Nëse ne flasim për një rrugë zgjeruar me 4 kërsi, e cila ka me shku prej Istokut në Peje, prej Peje në Deçan, e në Gjakov, e ka me dalë në Rahovec, atëherë këtu mundem u pajtu. Po nëse ju thoni që na, për buxhetit Kosovës, duhet me shpenzu 1 miliard e 200 milion euro për ndërtim dhe 600 milion euro për shpronësim për një autostradë e cila ka me e nda tokën prej malit, e cila ka me kanë sistemit mbyllur, e cila ka me kanë me pagesë, atëherë na këtu nuk mundem u pajtu. Pra janë çështje që duhet me diskutu. Dhe ne sot dallojmë shumë në konceptin për infrastrukturën dhe dallojmë shumë mentalitetin se ku çon ai rrugë. Pra janë elemente të cilat na duhet me diskutu, janë edhe elemente për cilat na nuk duhet me i pa nga prizmi sa përfitojmë politikisht sot, se unë jam nga Dugaxhini dhe po e them që e bëj autostradën, edhe hajde tash që na të marrim vota atje. Mendoj se është gabim, kur kush Dugaxhin nuk e përkrahani autostradën të sistemit mbyllur me pagesë. Ajo autostradë ka me konë në shtrajt dhe për me hip në të me kalu ka me konë pashtu e shtrajt dhe ka me që prej Istokun Pej, e prej Peje në Deçan, e prej Deçanin Unik, e prej Uniku ka me që në Sohare Karaveca ku ka me që. Pra, e ku më rinë fund. Kur kretë rrugë të Kosovës du të me që në Prishtinë. Ju e dini që rruga Pej Prishtinë ka qenë e kontraktuar marrëveshja me bankën botërore për financim, me kredit but, me afat gjatë liferimit.
edhe e cila nuk është zbatu hala. Hala s'ka fillu. Që një vjetë është kontraktu në kohën e LDK-s, është nënshkruar nga zoti, vetëm një minutë, është nënshkruar nga zoti Lutfi Zharku dhe është ratifikuar në kohën e zotit Ardianaj. Po flasim, mundesh me i verifiku si fakte. A guxoj më përgjigj. Dhe mendoj se këto janë çështje për cilat na nuk guxojmë me i bë temat të momentit të përfitimit politik, sepse janë jashtëzakonisht të rëndësishme. Ju përshifni se sapo i kushtojnë këta autostrada Kosovës. Na sot nuk kemi qerdhe, nuk kemi spitale, nuk kemi shkolla, nuk kemi mirëqenie sociale, kemi plot probleme tjera para se me bë një autostradë të sistemit mbyllur me pagesë. Ajo autostradë, ju e dini sa fshatrat janë prej Stogu deri në Ravec. Ato asnjë s'kan mujt me uqas në ato autostradë. Ju ka më dash me shku 10 kilometra për mujt me kalu dikën përfuni, se nuk mund të bëj krejt urë Kosova. Përndryshe do të më bëj urë prej Stogu deri në Ravec, ku kanë mund lidh ato fshatra. A e dini se është komplet rronxit bjeshkës. Pra janë elemente të cilat janë bë me arsyetime të pa logjikshme, edhe politikisht, edhe ekonomikisht, edhe mendoj që e dëmtojnë Kosovën. Mendoj që e dëmtojnë edhe rrafshin e Dugaxhinit. Edhe po ç'tash. Tri çështje. E para është me thonë nuk jemi kundër autostradës e me provu me i dhonë krejt argumentet qysh nuk duhet mu bo, është pakës problematike. Tjetra, pse është problematike? Është problematike për shkak se edhe po i rrit shifrat me i frigu njerëzit. Sot 1.2 miliard ndërtimi pa shpronësim, elaborati i shpronësimit nuk o bo, po që po du me të regu une. Elaborati i shpronësimit nuk o kry për autostradën e Dugaxhinit, ndërsa para llogaria e ndërtimit është diku 430 milion për 91 kilometra. Po është de çështu është, ki nëpër websajte. Po na kemi autostrada tjera, dim për 1 kilometër për sa është? Në kilometër gjatësia autostradë dim. Elaborati i shpronësimit nuk o kry, jemi të qartë, dhe kush flet për shpronësim ja fut kot. Ndërtimi i autostradës është më i lirë në Kosovë, se është tereni më i lirë në Kosovë, se është këtë rafsh. Prej Pejës deri në Prizren është një përpjedzë, vetëm një. A ka me sistemi mbyllur autostradës? Pa tjetër që i mbyllur, po qa po thuti është me pagesë. Prap po i tut njerëzit, kush po thot ku kim dëgju këto me pagesë. Ju jeni të shku me i tut njerëzit. A planin autostradës në pagesë prej Prizrenit në Prishtinë? Kanë ju bo pagesë. A është të bo qeveria ju planin autostradës në pagesë prej Prizrenit në Prishtinë? Që shka me konë kjo pa pagesë? Hajde dhe lojmë krejt këtë temë, se unë nuk muj kështu, nuk jam mësu. Ti e di që tjertë folin ka 2 për herë, unë s'muj. Unë e lo krejt, s'flas. Dëgjom se nuk jam të zgjatë. Të ndëgjova, krejt pa vërteta, i tha dhe ndëgjova. 1.2 miliard ka me kushtu, është absolutisht e pavërtet. Shpronësimet 1 miliard është absolutisht e pavërtet. Pagesë ju po i frigoni njerëz, se po shkoni për ju thuni, kanë mi bo me pagesë, veç për me i hek mi bo. Tashti, po të tregoj kështu. E treta që duna me folë për këtë temë është kjo. Nëse nisësh je prej asoj zone, veç 1 minutë mi merë, nisu virtualisht prej Pejës me shku deri në Prizren edhe po shohim qysh zgjonohet rruga. Fillimisht duhesh 14 km bypass të Pejës, se nuk mundesh në për Pejë mi bo zgjerimin 4 korsi. Edhe ki me dojnë Raushit që Arben. Prej Raushit deri Strelc i ki 4 km e gjys. Në Strelc dush me dojnë prap me bo bypass Deçanit, se s'mundesh me hine për Strelc, se s'mundesh me hine për Deçan, edhe 18 km për me dojnë në Carabreg. Prej Carabregut ki me i bo 12 km, me shku deri në Skivjan edhe prap me bo bypassin e Gjakovës komplet 22 km, se s'mundesh me hine Gjakov. Kur e kryin Gjakovën del në Rezina, edhe kimi i bo 5 km deri në Gradesh, se dush me i kanjonit Drinit. Prap dush me i bo 18 km bypass, ose me hinë Zërza ose në Rogov. Edhe bypass i fundit për me shku në autostradën Ibrahim Rogova. Nëse shkoni me zgjeru rrugë, që shpëllypni ju, me zgjeru keni me i bo 25 km zgjerim, e 70 km bypass që është e njëjta gjohë, me shpronësime me krejt. Po s'ka me kone sistemin mbyllur. Apo kuptoni, po autostradat janë sistemi mbyllur, se i shërbejnë ma mirë qytetarit. Ju nuk po doni me bu autostradë edhe kalzoni, mos i çutni njerëzit. Tashti po thu populizëm. Shiko, premtimi elektoral nuk ka populizëm. Është pastër premtim elektoral, edhe na duhet mi bo. Na jemi të lyp njerëzve votat, jo veç me autostradë Dugaxhinit, edhe me krejt tjera, po edhe me autostradë Dugaxhinit, cilën tjertë po refuzojnë mu bo, me bo pa ditë që ka në të folë. Dojnë mi zgjeru rrugën 20 km e me i kompenzu 90. Qysh ashtu? Qysh bohet? Nuk bohet. Regioni maj madhi në Kosovë është absolutisht maj madhi, me gati 650.000 banor, edhe provoni kush doni prej jush. Kur të doni? Bëni rrugën prej Prizrenit dhe në Gjakovë dhe prej Gjakovës dhe në Pej. Kur doni? Cilën do ditë t'javës? Edhe kini me pa çfarë problemi ka aty, edhe kini me pa që zgjerimi nuk bën punë, se duhet me hec në rrugë 4 korsish, me traktora, me motokultivator e me gjithë shka.
është e paboshme. Po të regoni që s'doni mi bo burë. Bilall. Ati përgjigj në ajo? Faleminderit baton. Ja, unë më doha që do të ndalim vesh në nivel të polemikave për tërsinë që u tha, po të ashtu shëndru në debat për autostradën e Dugaxhinit, prandaj po i tha me unë disa fjalë. Por në parim, ne mendojmë që duhet ndërtohet një autostradë e tipit hapur, e tipit mbyllur ku ta diun, por duhet të shihet varianti më i lirë që kushton taksa paguesve të sepse mendojmë që shifrat cilat kanë qarkulluar në publik vërtet janë të mëdhaja, janë pothuajse të papërballueshme. Por këto e kanë një bazë ku është nxjerrë një përfundim i tillë, pra kemi 2 autostrada të ndërtuara dhe ky çmim ka dalë pak a shumë si deduksion i krejt kësaj që ka ndodhur në Kosovë me autostradat. Prandaj, sa i përket nismës, ne nuk kemi absolutisht kundër, përkundazi mbështesim ndërtimin e një autostrade të Dugaxhinit, mirë po, jo të dalim tani me projekt. Kjo është rruga dhe nuk ka bisedim rreth kësaj, nuk ka tolerancë rreth kësaj, por le të dalim të gjithë me një premtim publik që po, ashtu siç po lidhet Gjirani, ashtu siç është lidhet Prizreni, siç është lidhet Shkupi, po do të përpiqemi që koalicioni i jashtëm kushdo që të jetë të ndërlidh edhe komunat e Dugaxhinit, por me koston më të lirë të mundshme. Le të hidhen në tavolinë opsione dhe pastaj le të eset përpara nga kushdo që të jetë nesër në qeveri. Dhe jo të shndrohet kjo në spaku që është bindja jonë si koalicion, që shndrohet kjo si mollë sherrë dhe përplasje, thuajse dikush i don Dugaxhinit dhe popullatën e Dugaxhinit më shumë dhe dikush nuk e don, apo është kundër saj dhe nuk dëshiron që atyre të mundsojnë ndërtimin e autostradës. Mendoj që kjo do të ishte më spaku thonë jo korrekte në raport me ata njerëz atje. Temat që duhet mos sqaru, absolutisht edhe ne mendojmë që duhet mos zgjedh varianti më i lirë. Absolutisht po. Shkojmë me reklama dhe kthehemi në pjesën tjetër edhe 40, afërsisht 35-40 minuta, ose 30 minuta me partitë politike dhe pastaj vinë gjyqtarët e këtij debati, që janë Shkëlzen Maliqi, Ismet Kryeziu dhe Ismail Tasholli. Shkojmë me reklama dhe kthehemi në studio. Kthehemi në studio për të vazhduar pjesën e dytë të bisedës me në emisionin e parë, po themi të këtij sezoni, që fatmirësisht ka filluar me zgjedhjet apo me fushatën që pritet të startojë diku me 16, po ky debati para fushatës i partive politike për të sqaruar për votuesit se çfarë realisht ata i bashkon, kundërshton dhe çfarë i ofrojnë votuesit e Kosovës që mund të arrijnë shifrën dikun rreth 967.000. Mirë, në këtë pjesë po mundohem që citoj partitë politike se çfarë mendojnë për një parti tjetër. Atëherë, 2 partitë politike, njëra më pak, njëra më shumë, zoti Gjini thotë kështu: Kosova 100% shtet është motoja në cilën po bën fushat AK-ja. 100% shtet me çka? Me kufirin e veri ku vazhdon të realizojë kontrabanda dhe krimi organizuar, sipas raporteve të institucioneve të sigurisë, me deficit tregtar, me rënje të investimeve të huaja direkte, me pak të punësuar, me rritje të indeksit të çmimeve. Kosova 100% shtet me çka? Kjo është retorika e atyre që ju kundërshtojnë. Zotri Gashi, juve pjesa kyçe e ligjërimit politik, thonë pak a shumë edhe zoti Gjini e tha, po megjithatë te kandidatës tuaj për kryeministë janë çkapja e shtetit dhe kthimi i shpresës tek qytetarët e Kosovës. Me këtë premtim pa të ardhur në pushtet thuhet edhe Isa Mustafa, por përkundrazi shteti nuk që çkapur. Madje LDK dhe PDK pa të bërë marrëveshje për ndarjet posteve 50-50 edhe në agjenci e bordet pavare. 3 organizata jo qeveritare, INDEP, KLPS dhe GAP, e patën kundërshtuar hapur këtë praktik pa sukses. Koalicioni i shpresës që premtonte, t'ia kthente shpresën e qytetarit të Kosovës nuk u bë po ashtu. Pse duhet të besojmë atë ligjërim politik, thojnë kundërshtarët e ju. Dhe zoti Sherifi, ne jemi gati, thonë ju në nisma, për çka jeni gati? Për vazhdimin e punësimeve pa kriter,
për mos respektim të rekomandimeve që merrnin nga institucionet të shtetit, siç ka bërë një ish ministër i juaj Shoqëri Bityçi, që nuk ka përfillur mbi 60% të rekomandimeve të zyres kombëtare të auditorit, apo për diçka, apo ky njeri keni hequr për shkak se i ka shkelur këto. Këto janë pak a shumë akuzat që janë publike nga kundërshtarët politik. Po fillojmë me juve, këtë herë, zoti Bilall. Faleminderit. Mendoj që në këtë periudhë 2 vjeçare të qeverisë Haradinaj, nisma ka pas një performancë jashtëzakonisht pozitive, duke pas parasysh faktin që përmes Ministrisë Tregtisë dhe Industrisë kemi realizuar premtimin në masë të madhe që kemi pas gjatë fushatës zgjedhore për ndihmë dhe mbështetje të bizneset të vogla dhe të mesme. Pra, kemi përmbush një numër të madh të premtimeve në fushën e mbështetjes bizneset të vogël dhe bizneset të mesëm. Në çështjen e le ta quajmë çështjeve sociale përmes Ministrisë dhe Punës Sociale, përmes Ministrit Treqica ne kemi arritur që një numër të madh të premtime të cilat janë varur vetëm nga ministri të realizohen. Ne kemi premtuar atëherë që do të angazhohemi një familje, një të punësuar dhe përmes kësaj ministrie rreth janë statistikat zyrtare, rreth 27.000 të ri dhe të reja kanë kaluar përmes ndërmjetësimit kësaj ministri dhe janë punësuar, qoftë shërbim publik, qoftë në shërbimin privat. Besoj që i pe statistikat. Po i pash statistikat, po i pash edhe të punësuar, prandaj ju i keni statistikat zyrtare, do të merrni qoftë nga ministria, qoftë nga agjencioni, ku rreth 23.000, 24.000 të ri dhe të reja janë ndërmjetësuar, janë punësuar përmes ndërmjetësimit Ministrisë Punës dhe Mbështetjes Sociale. Janë përmirësuar kushtet e punës në shumë sfera të punës. Janë përgatitur ligji për lehona dhe ligji i punës, për fatkeqësisht nuk kemi arritur të gjejmë mbështetje nga partnerët e koalicionit që të shtyjmë ato përpara, me arsyetimin se këto janë politika shumë të majta dhe partitë e koalicionit kanë konsideruar që ato mund të kenë kosto shumë të madhe për biznesin, ku ta diun. Për shembull, pagën minimale ne kemi shtyr që nga fillimi, 250 euro që nga fillimi i qeverisë, nuk kemi arritur të gjejmë mirëkuptim në fillim derisa në momentin kur është miratuar rezoluta në kuvend pas një debati të gjerë dhe po të mos kishte rënë kjo qeveri, unë besoj që paga minimale do të ishte realizuar këto. Pra, përmirësimi i kushteve të punës në sektorin ndërmjetëtarisë. Ju e dini që një numër i madh i aksidenteve me vdekjepruese ka qenë në këtë sektor dhe ministri ka marrë një mori masash që të përmirësohen kushtet e punës. Ju e dini që në shumë objekte ndërtimore, nëse më lejon veç ta përfundoj edhe këtë, baton madje nuk janë vendosur as masat e mjaftueshme mbrojtëse. Pra, ministri një kohë gjatë edhe ka dhënë urdhëresë për të ndaluar të gjitha veprimtarit derisa të gjithë kanë zbatuar këto masa. Ndërsa kjo që thatë se janë respektuar, nuk janë respektuar, unë mendoj që në shumë ministri ka mos respektim të auditorit, por fatkeqësisht jo vetëm këto ministri, ka edhe në qeveritë e mëparshme. Në drejtim të sundimit të rendit dhe ligjit lën vendi, lën qeveritë shumë për të dëshiruar, por ne besojmë që ky është një proces i vazhdueshëm dhe qeveritë në të ardhmen do të kenë vështirësi shumë më të mëdha në mos zbatimin e këtyre kritereve, do të detyrohen, me fjalë tjera, do të detyrohen që të respektojnë më shumë kriteret dhe këshillat e rekomandimet e auditorëve. Po ka vështirësi në këtë drejtim edhe në punësime, mirë po rëndësi ka që gjitha këto janë bërë mbi bazë ligjit. Asnjë veprim nuk është bërë jashtë ligjit. Preferenca në për komisione vazhdimisht ka pas fatkeqësisht edhe gjithmonë dhe nuk di a do të mund t'i largojmë në të ardhmen me një tron të laps, siç thonë apo jo. Zoti Gjini, për akuzat e kolegëve. Gjitha këto akuza e kanë një pikë të përbashkët, veriun. Tani, nëse në veri ka kontraband, a duhet me heqë dorë prej shtetit na? Nëse në veri ka krim dhe korupcion, a duhet me heqë dorë prej shtetit? Nëse përkohësisht mundemi edhe mos me kontrollu një pjesë shtetit tonë,
a doj me heqë dorë për i shtetit? A doj me heqë dorë për i shtetit Kosovës? 100% shtet. Për këto po themi 100% shtet. Se nuk heqim dorë për i shtetit. Mos harroni se gjatë qeverisë Haradinaj ka ndodhur aksionet ma precize dhe ma të suksesshme edhe në veri. Kanë qenë plotësisht harmonizume, po plotësisht të realizume prej policisë Kosovës edhe prap qa doni muni me i thonë Ramush Haradinajt, po në ora 5 mëngjes ka qenë në dhomë situatave me policinë. Se e ka ditë se qa do me thonë me i përcjell policë në atë aksion. Jemi të folë për 100% shtetë dhe nëse dikush mendon mi bind qytetarin e Kosovës se nëse ka kontraband, nëse ka krim të organizum, nëse ka mos loyalitet ndaj shtetit, na duhet me thonë nuk po mujmë bre që pe i dorëzojmë, aleanca nuk është kështu. Më thonë, ne jemi pikrisht e kundërta, po i dim problemet që i kemi, po i dim që ka probleme në veri, normal që nuk zgjidhen për një vjetë e gjysë këto probleme, po na nuk heqim dorë për 100% shtetë. Pasër është kjo punë. Çështje tjera, gjithkuj mujnë me gjithë gjithë shka, edhe oponent politik, edhe analistët, kënë rregull jemi, po mendoj që nëse ka diçka që amo bash hiq nuk i takon kërkuj me ju drejtu aleancës është pikrisht insistimi për 100% shtet, pikrisht insistimi për sovranizim të plot të vendit tonë, normal sovranizim në kushtet të shekullit 21, nuk po flasim për izolim ose autarki, po sovranizim qysh është sovrani për Macedonia, qysh është Shqipnia, qysh është Maliqi, edhe na duhem mu sjell vet me shtetin tonë si sovran për me na respektu dikush. Nëse ne për çfarë do teme i fshim vrapat mi vetë dikon çka me bo, normal që edhe tjerët kanë me na vlerësu njëjtë. S'kanë me na respektu. Mirë po nëse ne sillemi si shtet sovran, që synon partneritet të plot me BE-n edhe me NATO-n, edhe me miq tradicional, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mos me harru kurrë, atyre ata kanë me na respektu ma shumë, besoj edhe me na dasht ma shumë, se prej një elementit që ka pas elementet pastrat protektoratit shëndrosh në partner, edhe gjithë bota lyp partner. Ben. Besoj, a do në ta përsërisë edhe ato? Jo, majme. Po. Mendoj se mënyra se si po tentohet krijohet profili i zonës Osmani si kandidata për kryeministër e Lidhjes Demokratike të Kosovës është mënyrë tipike seksiste. Veç fakti se është gru, kjo varet për tjerëve edhe nuk mundet me qeverisë vendit. Dhe mendoj që është e gabume. Dhe është pa logjikshme dhe mendoj që është bile dhe primitive. Mendoj se ne nuk bazohemi në konceptin e vendimeve arbitrare të kryeministrit, po bazohemi në konceptin e të parit mes barabartëve. Dhe koncepti të parit mes barabartëve nënkupton që ne kemi një ekip jashtëzakonisht mirë. Ju e dini që në Lidhja Demokratike të Kosovës kemi tashmë 9 vite po bën që kemi ekipet ekspertëve që merren me fusha specifike dhe besoj që është fakt i pranuar në politikë bomin në Kosovë se kur flasim për ekonomi, Lidhja Demokratike e Kosovës ka legacy, ka edhe nga qeverisja ashtu siç ka qenë qeverisja e kaluar e LDK-s me PDK-n, e cila ka qenë qeverisja e kontestuar edhe prej vetë ne disave të LDK-s. Pranohet botërisht që reforma fiskale, pakot fiskale e tjera, të cilat janë ndërmarrë në aspektin ekonomisë kanë qenë shumë pozitive dhe kanë pas ndikim pozitiv. Po ashtu është një fakt i pranuar që Lidhja Demokratike e Kosovës ka arrit historikisht me ndërtu raportet mira ndërkombëtare që nga koha e presidentit Turgova dhe deri sot, edhe duke qenë pjesë e Partisë Popullore Evropiane dhe mekanizmave të tjerë të cilët japin mundësi që Lidhja Demokratike e Kosovës ketë një qasje më të drejtë për drejtë edhe në institucionet e Bashkimit Evropian, por edhe në vendet anëtare të Bashkimit Evropian, shtetet individuale veç. Pra janë elemente cilat i japin një avantazh krahasues LDK-s në këto çështje dhe mendoj se kandidatja për kryeministre posedon aftësitë e komunikimit edhe ndërtimit të raporteve edhe me partnerët ndërkombëtar dhe kemi pas për shembull ditëve të fundit plot europarlamentar ose parlamentar të parlamentit gjerman nga CDU-ja ose kryetari i grupit të deputetëve të ri CDU e tjerë cilët kanë endorse që thonë në anglisht e kanë përkra kandidimin e zonës Osmani si kandidate për kryeministër tjerë. Pra mendoj se ekziston një farë mase e rëndësishme në perceptimin për LDK-n që ka të bëjë me ekonominë dhe sidomos që ka të bëjë me politikën e jashtme, por çalon pak të sundimi i ligjit sepse nuk e ka pas
ndoshta prioritet dhe nuk është marrë shumë me këtë fusha dhe kur ka qenë qeverisi duke qenë se kryeministri ka qenë ekonomist dhe fushat që i kanë bërë lule dhe këja kanë qenë fushat kryesisht të ekonomisë. Tash kur flasim për çështje tjera, mendoj se fokusi kryesor i kësaj fushate dhe i qeverisë së sashme të LDK-s do të jetë sundimi i ligjit. Dhe mendoj se kemi një ekip jashtëzakonisht mirë dhe është në shtylla kryesore, është kryefjala e kësaj fushate, duke marrë parasysh se edhe vetë kandidatja për kryeministër është juriste dhe kemi një ekip jashtëzakonisht mirë, njerëzve që kanë profilet të ndryshme në fushën e sigurisë, sundimit ligjit e tjerë dhe mendoj se japim elemente të rëndësishme. Mendoj se nëse marrim për analogji ato që ka ndodhur në qeverisjen e kaluar, i kemi dy momente jashtëzakonisht skandaloze, cilat e kanë dëmtuar reputacionin e Kosovës. Është rasti i parë që ka të bëjë me ekstradimin ose deportimin, ose nuk fakt s'ka marrë kur një përgjigje ligjore që ka ndodhur. A ka qenë ekstradim, a ka qenë deportim, a ka qenë përcjellje deri në aeroport në mënyrë të paautorizuar disa personave. Ajo ka dëmtuar jashtëzakonisht shumë reputacionin e Kosovës dhe potencialisht do t'i shkaktojë dëm shumë të madh dhe financiar Kosovës të ardhmen. Në të ardhmen sepse familjarët do të ankohen. Disa prej tyre kanë qenë shtetas një shteti tjetër, për shembull shtetas Shqipërisë dhe janë deportuar në Turqi. Pra kemi elemente që janë jashtëzakonisht rrezikshme për shtetësinë dhe për konceptin e shtetit, dhe në këtë rast na ka rezultuar që kryeministri nuk ka qenë informuar, as ka pas dieni për këtë punë. Do thonë ka deklaruar publikisht, po edhe në komisionin hetimor që ai ka marrë vesh prej mediave që po deportohen disa shtetas turq dhe shtetas të tjerë, sepse njëri prej tyre ka qenë shtetas shqiptar. Dhe njërin prej rasteve ndërhyrje të policisë në veri, po ashtu kryeministri i Kosovës nuk ka qenë informuar. Dhe domethënë, kjo nuk ka të bëjë me kryeministrin vetvete, ka të bëjë me mënyrën se si është i kapur shteti dhe si funksionon. Kur kryeministri anashkalohet për çështje kaq të rëndësishme jetike për ekzistencën e shtetit, sa mund të besohet në atë shtet? Pra duhet të fokusohemi në ndërtimin e një sistemi i cili është efikas. Dhe kryeministri duhet të jetë i informuar për këtë çështje. Nuk mundet me u ekstradu dikush, me u deportu, me u ndjek, me u përcjell pi shtetit pa e ditë kryeministri. Sidomos kur kanë të bëjnë me një profil kaq të lartë politik, sepse ne e dimë që një pjesë e konsiderueshme e popullsisë tonë për një kohë shumë gjatë kanë jetuar si azilant politik, edhe vetë kryeministri, edhe vetë presidenti, edhe vetë kryetari i parlamentit. Çka do ndodhte nëse ata, shteti i Zvicrës një ditë kish vendos mi marrë dhe mi përcjellën në aeroport edhe mi autorizu shërbis. Pra, kemi thyr parimet edhe të kartave universale për mbrojtjen e drejtave të njerëzit edhe të rregullave të Kombeve të Bashkuara për refugjatët e tjerë, janë bërë veprime të cilat kanë dëmtuar dhe kanë prezantuar një koncept të munguar të qeverisjes. Pra janë elemente të cilat na kanë lënë me dyshu se ka kapacitetet nevojshme ky koalicion për qeverisë. Ardian. Pjesa më e madhe e asaj që tha Arbeni për çështjen e gylenistëve është e vërtetë, po e vërteta e plot është që po të njëjtën ditë kryeministri e ka shkarku ministrin e Brendshëm edhe shefin e AKI-s se ata kanë qenë të obliguar me e informu. Po, edhe kjo është një prej arsyeve pse nuk ka funksionuar mirë koalicioni jonë. Një prej arsyeve pse ka pas një prej arsyeve, jo arsyeja vetme definitivisht, pse s'kemi funksionuar. Do në kryeministri praktikisht i ka marrë vendime të cilat i merr çdo kryeministër në rast se ndodh. Normalisht që kryeministri nuk ka mujt me qenë informuar çka bën dikush personalisht. Po në momentin që ka ndodhur, kryeministri Haradinaj i ka marrë masat, pastër, konform ligjit, edhe pa asnjë hezitim edhe pa pyet kërkon. S'ka pas nevojë mi pyet kërkon për këtë temë. Do të thonë kjo është te gylenistat, nuk duhet me harru, po me tregu që janë ekstradu, janë deportu, sidoqoftë që thuhet pa dijen e kryeministrit, kur ka marrë vesh kryeministri i ka shkarku. Kaq. Çështja tjetër është e përdori Arbeni fjalën seksizëm ndaj vjosës, të paktën nuk besoj që mu referove mu, se me asnjë element vogël, zero, nuk e kom këtë temë me Vjosa Osmanin. Se pyetja ke për diskursin publik, Batan, apo? Sot kom pas ty kolegë dhe Vjosën, e kom pas edhe në aspektin personale çmoj, njëjtë si ty, njëjtë si Bilallin, kem qenë kolegë, edhe nuk besoj që me asnjë mikron kom shfaq në një ndjenjë tillë se nuk e kom. Mirë po duna me thonë edhe diçka tjetër, pavarësisht se ka njerëz që flasin edhe me gjuhë seksiste në Kosovë, se kjo është shoqënia ku po jetojmë, prej kandidatëve për kryeministër, ata që janë serioz kandidat për kryeministër, deri tani nuk po du me i amnestu të gjithë, sa ata nashta flasin të ardhmen, nuk e kom dëgju asnjë fjalë e cila mundet me u çmu ose me u interpretu si seksizëm. Tjera ka pas, po i ndëgjoj edhe është për turp,
Nuk kem nevojë me u sjellë në këtë mënyrë. Kushdo që sillet në këtë mënyrë është jashtëzakonisht shumë gabim, edhe prej cilës do parti që të vjenë jashtëzakonisht shumë gabim, po prej meje edhe prej liderëve politik deri tash asnjë gjys fjalët vetme nuk e kam dëgjuar që oponenti aty në politike Vjosa Osmani sulmohet në këtë drejtim, edhe nuk duhet me qenë ashtu. Mirë, Bilall, çështjes dëbimit, sepse nuk ka qenë ekstradim. Ekstradimet janë kur bëhet kërkesë formale, pastaj kalon nëpër organe gjyqësore. Kjo ka qenë një dëbim klasik, kidnapimi njerëzve dhe dëbim apo dorëzim tek një shërbim sekret i një vendi tjetër. Kjo ka qenë e pa pranueshme. Ju e dini në fjalën time në kuvend kundër këtij veprimi kam thonë që sot përderisa ne po debatojmë këtu, alatët tanë perëndimor e kanë kap kokën me dorë të thonë a është e mundur që të kemi ndihmu këtyre njerëzve që sot bëjnë veprime të tilla. Pra, dëshiroj që ajo të mbetet një nga episodet më të errta edhe të mos përsëritën kurrë të institucionet vendit tonë, ku në mënyrë flagrante janë shkel drejtat e njeriut, pa asnjë procedurë gjyqësore janë dëbuar nga vendi. Nuk dua që kjo t'i faturohet qeverisë, jo se kryeministri ka qenë Haradina dhe ne kemi qenë pjesë e saj, po sepse kjo nuk ka qenë, vetëm sepse kjo nuk ka qenë vepër e qeverisë. Kjo ka qenë vepër e strukturave jashtë qeveritare, për cilat komisioni parlamentar ka ardhur një përfundim, le të merren tani organet tjera drejtësisë se si ka ardhur drejt punë. Por Kosovës gjithsesi që ka hedhur një hije të zezë që do të na nevojitet kohë e madhe për ta shpyrë. Mirë, atëherë kjo është pyetja e fundit. Ju kisha lutur regjin që të shkojmë me minutazh. Arben, DDK insiston në mosbërjen e një koalicioni me PDK-n, por besoj që e dim se të gjithëve na kujtohet viti 2014, pse kësaj radhe është ndryshe. Dhe me kë do të bënit koalicion me dëshirë nëse jeni fitues. Njëna prej vendimeve të cilat e ka marrë Këshilli i Përgjithshëm në ditën kur ka nominuar Zonën Osmani kandidate për kryeministër, ka qenë edhe vendimi që Lidhja Demokratike e Kosovës nuk do të bëjë koalicion as para zgjedhorëve dhe as pas zgjedhorëve me Partinë Demokratike të Kosovës, dhe vlerëson që Partia Demokratike e Kosovës duhet për një periudhë caktuar shkojnë në opozitë në mënyrë që të reformohet, riorganizohet, dekriminalizohet e tjerë. Kjo është vlerësimi joni, ata mundën me thonë që janë më të mirë, të tjerë është çështje për ta. Elementi se pse kësaj radhe është ndryshe, mendoj se vetë Zonja Osmani ka qenë njëra prej kundërshtarëve kryesore të koalicionit me Partinë Demokratike të Kosovës, bile ka votuar qeverinë kundër dhe ka pas plot elemente veprime tjera të cilat i kanë ndërmarrë si rezultat i refuzimit të një koalicioni të tillë. Dhe mendoj se votuesit e Lidhjes Demokratike të Kosovës pikërisht për këtë çështje e kanë shpërblyer me votë. Pra e kanë konfirmuar qëndrimin e Zonës Osmani se nuk duhet të ketë koalicion me Partinë Demokratike të Kosovës, dhe ky qëndrim i konfirmuar me votë është kthyer në normë në Këshillin e Përgjithshëm të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Sa i përket preferencave për të pas koalicione pas zgjedhore, se tashmë para zgjedhore janë çështje të mbyllura, sa i përket preferenca për koalicione pas zgjedhore, mendoj se ka opsione. Opsioni i parë i preferuar nga shumica në Lidhjen Demokratike të Kosovës është një koalicion me lëvizjen vetëvendosje, për shkak se lëvizja vetëvendosje nuk ka qenë asnjëherë në pushtet dhe ka nevojë që me marr pak me mësu me pushtetin dhe me u adaptu në rrethonat e reja, dhe në fakt në parim ata që kanë qenë deri tash në pushtet duhet shkojnë në opozitë, dhe ata që kanë qenë në opozitë duhet marrin përsipër qeverisjen e ardhshme. Pra parimi i bazë është që ne të ndërtojmë një qeverisje mbi parimin e asaj që qeverisja e kaluar ka qenë qeverisje e gabuar dhe jo funksionalisht, siç e tha vetë zoti Gjini, për shkak të problemeve të brendshme që ka pas ky koalicion, dhe të vini koalicion i ri pas zgjedhor, jo shumë i zakonshëm, mes një partie të qendrës djathtë dhe një partie të qendrës majt, dhe atë ndërtohen rrugët e mundshme të bashkëpunimit. Por unë personalisht, tash po flas personalisht, jo në emër të Lidhjes Demokratike të Kosovës, nuk kisha pa shumë problematike me ndërtu ndoshta koalicione dhe me nismen ose AKN në sistemin pas zgjedhor, nëse vetëvendosja do të jetë kryeneqe ose do të sillet në mënyrë arbitrare, sepse ne nuk mundem me ia dhënë ekskluzivitetin e ndërtimit partneritetit vetëm një partie. Pra ne e dim me kon nuk do të ndërtojmë koalicion, e
e di me kënd preferoj me ndërtu, por nuk e përjashtoj unë personalisht, por edhe shumica e njerëzve në Lidhjen Demokratike të Kosovës, një koalicion të mundshëm ndoshta pas zgjedhor me parti tjera duke përjashtuar Partinë Demokratike të Kosovës. Atëherë, E kreva një sekond para kohë. një sekond, Bilall, a i keni premtuar dikuj që do të shkoni me ta në koalicionin pas zgjedhor? Kush është preferenca e nismes dhe ku e keni vinë në kuq? Shve, nëse kemi parasysh përvojën e vitit 2014, ku nisma ishte atëherë, kryetari Lima, iniciatori ati koalicioni me AK-n, pastaj LDK-n dhe VV-n, ku provuam që të shtyjmë përpara vullnetin e shumicës që nuk ishin dalë të parët në zgjedhje, dhe kur kemi parasysh gjykimin e gjykatës kushtetuese, ku tani më jep të drejtë absolute partisë parë që të propozoj kandidatin për kryetar të kuvendit, dhe pastaj fiton të drejtën po ashtu absolute që të merë mandatarin për të fitoj të drejtën që nga presidentit të dekretohet mandatari tyre për krimin e qeverisë. Mendojmë që të gjitha zotimet tani, para zgjedhjeve se nuk do të bëjmë me këte apo nuk do të bëjmë atë, mund binuj. Për faktin se nëse me koalicionin në partinë që dele para, nuk ka një marrëveshje paraprak edhe për formimin e qeverisë, ajo tani më po dije se cili është veprimi i saj, qoftë LDK, VV, PDK, AK, ku tani unë nisma me AKR-n, din si ta bllokojë. Pra, gjykata kushtetuese i ka dhënë instrumente për të bllokuar gjithçka derisa dikush të shkojë dhe të merr dorë, thotë po do të vazhdojmë të krijojmë qeverinë me juaj, sepse nuk propozon fare kryetarin e kuvendit, nuk propozon konstituimin e organeve të kuvendit, nuk fillon faza e konstituimit të organeve të kuvendit, dhe përderisa nuk fillon krijimi, konstituimi i organeve të kuvendit, kryetarët dhe kryesia, nuk rrjedhin afatet, sipas gjykimit të gjykatës kushtetuese, nuk rrjedhin afatet për të shkuar vendi drejt zgjedhjeve të reja të parakashme. Pra jemi në një stat të bllokuar dhe më duhet ta elaboroj këtë para se dal tek përgjigja. Prandaj ne nuk mund të themi se nuk do të bëjmë koalicion me AK-n, PSD-n apo me LDK-n, VV-n apo PDK-n, sepse nëse nuk shkojmë ne, do shkon dikush, do shkon tjetri. Tani më historia e afërt na tregon që ose do të bëhet koalicion, ju e pat edhe në 2014-ën, po edhe në 2017-ën pani, nuk hynte në me që nuk ishte vota për ta zgjedhur kryetarin e kuvendit, derisa u arrit një marrëveshje me AKR-n për të krijuar qeverinë, ne qëndruam 2 muaj dhe nuk e zgjodhëm as kryetarin as kryesinë e kuvendit. Pra, duke pas parasysh këtë fakt juridik, të gjitha premtime, zotime se nuk do të shkojmë atë, unë ju siguroj që nëse LDK ta zom, të gjitha opsionet tjera e refuzojnë, hipotetikisht, e refuzojnë AK-ja, nisma, VV-ja, dhe i mbetet vetëm PDK-ja si partneri mundshëm për të krijuar qeverinë, unë besoj që para se të dorëzoj mandatin tek i dyti, do të pranoj që të hyjnë koalicion me PDK, jo për se dëshirojnë këta, por sepse mund të mbetet opsioni vetëm për të krijuar institucionet e Kosovës. Prandaj ne konsiderojmë që mënyra e veprimit 2014-s pas gjykimit të gjykatës kushtetuese më nuk ka vend. Dhe duhet të gjitha partitë të jenë të hapura dhe të shtyhen me njëra tjetrën për të krijuar një koalicion mbi bazën e programeve, po jo mbi bazën e ad hominem, të them, pse është PDK-ja nuk dua, apo pse është VV-ja nuk dua. Atëherë, Gjini, nëse do jeni fitues, a do të ketë pa ndysh, dhe në qoftë se nuk do jeni, që besoj që nuk e deklaron se këtu je për me deklaru që do fitosh, por me gjithatë në qoftë se nuk do të jeni, cila është hapësira në të dy variantet? Aleanca po punon me i fitu zgjedhjet, pani ka vdek, nuk do të rinjallët. Mendoj se Partia Demokratike e Kosovës kësaj radhe nuk i ka arenët me i fitu zgjedhjet, mos u tot Bilall. Dhe e dim gjithë që ka qenë përpos në mes dhjetorit vitit 2004 dhe janarit vitit 2008 ka qenë pushtet gjatë gjithë kohës në Kosovë. Shumë probleme që ekzistojnë në Kosovë sot drejt për drejt lidhen me mënyrën se si Partia Demokratike i është qasë pushtetit, jo vetëm Partia Demokratike të jemi të qartë, po barën më të madhe të përgjegjësisë për ato që ka munden me u qujtë në Kosovë probleme, e bartë ajo parti. E dyta mas shumë të që barë është Lidhja Demokratike e Kosovës, për shkak se
prej pas luftës vetëm në 2 qeveri nuk ka qenë, gjitha qeveri tjera ka qenë, edhe tjerë të bartin barën e vetë proporcionalisht me sa kanë qenë pushtet. Edhe njerë për ju them, nuk i ka rendet me i fitu zgjedhjet, Aleanca i ka të nda me rrugët, ne jemi në koalicion me PSD-n, edhe nuk besoj që ka njerëz në Kosovë që seriosisht mendojnë që mundet me pas pana diçka të ngjashme nuk do të kjetë. Të me thonë, nuk keni koalicion me PD-n dhe as me vetë vendosjen. Nuk jemi në koalicion me asken për pos me PSD-n. Po, jo, pas zgjedhore kam pas zgjedhore, nashta është pakës ngutimi u treguan me kënd kemë preferencë me bo koalicion, ne do të shohim definitivisht që nuk mendojmë se ka që egzistojnë qërë do gjasash me pas panë. Nuk egzistojnë ato gjasa, janë zero. Jo. Nuk kretë nëse po do nuk të regoha se kush i fiton. As kush nuk fiton, thash, ju garantoj që nëse kush do që i fiton zgjedhje dhe i radhita të gjitha grupimet që do të marrin pjesë në zgjedhje, do të mbetet alternativa e vetme, sigurisht që do të shkojnë dhe të bëjnë koalicion me ta para se ta dorëzojnë mandatin të cilin ju ka dhënë qytetari Kosovës, për të jeni të sigurt. Këto situata, po shpresoj që s'kam mendohet tarë. Ka s'kushtetuese, jo për tjetër. Se po, sikur të mos ishte ajak gjykim, edhe do të mund të vazhdonim të shtyhemi me njëri tjetër, nuk dua ty, nuk dua ta, por... Faleminderit Ben, faleminderit Bilall, faleminderit Gjini. Tash mbetet Ismetit kaloj në pjesën tjetër, se s'du të alo vetëm atje, ju jeni të lirë, pra asyqe tash fillon gjykimi i debatit, dhe Ismetit në lusë që del në vend të Ardian Gjinit, pa juve, pa, dhe pëtëm t'ju themi shikuzve që nesër tema është kryqëzimet diplomatike, liberalizimi vizave, çnjohjet dhe integrimet evropiane, kurse pas nesër dialogu me Serbinë dhe marrëveshja finale mes zgjuarësisë dhe kokforcisë. 2 temat e cilat kanë të bëjnë kryesisht me politikën e jashtme dhe të ajten asociacioni plus korrigjimi kufirit apo status quo, çka duan partitë politike dhe të premten udhëkryqi takses 100% çka pas zgjedhjeve. Domethënë kjo është java e debateve, kurse të shtunën dhe dielen, besoj që dielen do të jetë intervistë me njerë pas konventës së të shtunës e Aleancës për Ardmërinë e Kosovës, të dielen mramje do të jetë zoti Ramush Haradinaj në intervistën e mramjes në orën 21, kurse të shtunën do i themi se një prej kandidatëve për kryeministër. Ismet urdhno. Shkojmë me reklamat para se të fillojmë 1 minutë dhe atëherë kthehemi në studio me gjykimin. Atëherë kthehemi në pjesën e fundit të debatit parë para zgjedhor, po themi kështu, dhe si model që kemi zgjedhur formën e, po themi, e debatimit në studio. Fundi i kësaj pjese, para se të fillon analiza me Kushtrim Sadikun, që do të ketë 5, eventualisht 6 analist, që do analizojnë edhe gjëra tjera ditore, por edhe fushatën, por edhe këtë që ka ndodhë sante, por me gjithatë, gjykimi i santëm 5 deri 7 minuta, varësisht se sa kanë mbledhur shënime, Ismet Kryeziu. Faleminderit, më thëmë, po e fillojnë nga kjo fundit, mendoj se mungesa koalicion nga pas subjektet politike edhe hyrja në garë ose me këto 2 koalicione e zhvendos lojen nga fusha në tavolinë. Do të atë me 6 tetor, ne e dim cili subjekt politik do t'jeti pari, po nuk e dim duke u bazuar në praktika tona, nuk e dim se kush do t'jetë kryeministri i Kosovës, për arsye se Kosova ka pasur praktika kur jo gjithmonë i pari ka vëqër me qeverie. E aq ma pak, mendoj se deri tani në procese tjera ku ke mujt me pas në kalkulimet dhe në marrëveshjet e subjekte politike pas zgjedhore dhe pozitën e presidentit, unë mendoj që kjo e vështirëson edhe më tutje, kur presidenti i Kosovës ka një mandat spaku edhe për nivet e gjysmës kësaj. Tani do të shohim se çfarë do të ndodhë. Mendoj që po të kishim koalicione më të mëdha zgjedhore, për cilat unë i kam preferuar si të tilla, do dishim programet e partive politike, qytetarët do të votonin në mënyrë më të informuar, edhe për ata që do të zbatonin ato premtime edhe politika që i japin gjatë zgjedhjeve. Tani konsideroj që do të kemi me
një fushat shumë të ngjeshur, një pozicion politik I cili, siç u thava nga përfaqësuesit politik, nuk ka gjas shumë televiz në diferencë nga subjektet politike, edhe konsideroj që me 6 tetor nuk mund të kemi një qeveri nga 2 subjekte politike, por gjithsesi do të kemi një qeveri me 3 subjekte politike nga 5 sa janë garë për të arritur një numër të mjaftueshëm konsoliduar e cilën deri tani subjektet politike e kanë orientuar në ato që duhet kemi më shumë vota të subjekte politike shqiptare për të pasur një shëmicë caktuar e që nga lista serbska mos të diktohet trendi më tutje I qeverisë edhe jetës parlamentare që është ndikuar deri tani. Kjo mendoj sa I përket koalicioneve që u diskutua, do të kthejna pak mesazheve ose kandidatura, profile të këtyre 3 subjekteve për cilat u diskutuar. Ndaj se Aleanca për Armërinë e Kosovës ka hyrë me një moto 100% shtet. Kjo bukur shumë I shkon për shtati natyrës opozitare cilën e ka pas për 8 vite, mas shpalljes pavarësisë Kosovës, edhe kur një pjesë e madhe e qytetarëve të Kosovës ose shoqërisë tonë ka menduar që me shpalljen e pavarësisë Kosovës është bë edhe ndërtimi I shtetit Kosovës, konsideroj që mas 8 vite ardhja e AK-s në pushtet, po del prej qeverisë duke thënë që shteti I Kosovës nuk është përmbyllur në 100%, cilën e përmendi një kohë gjatë edhe Gjini, që është sovranizimi ose sovraniteti I shtruar I Kosovës. Mendoj që është një moto e bazuar shumë në arsyet cilat I ka si subjekt politik, edhe ndoshta cilat kanë ardhur drejtë edhe arsyeja dorëheqjes të kryeministit Haradinaj, ish kryeministit Haradinaj. Vjosa Osmani vjen një grua edhe e cila ka kapacitete, ka shtesa vlerë për subjektin e vetë, vjen me një momentum politik që përveç se ndal ramjen e votës së Lidhjes Demokratike nëse shohim në trendin disa vjeçar, mendoj që ka me bën një kthes edhe në zgjuarje të elektoratit të Lidhjes Demokratike që ndoshta deri tani ka qenë I tërhequr nga kjo pikë. Çdo zgjidhje tjetër brenda Lidhjes Demokratike për kandidaturë për kryeministër, mendoj se do të kesh kosto të ndëshkimit për Lidhjen Demokratike, edhe Vjosa Osmani, e cila ka treguar një integritet, një profesionalitet në fushën e saj, në qasje të rëndësishme që ka kaluar Kosova të 5 vitet e fundit, mendoj që për Lidhjen Demokratike ka qenë zgjedhja më e mirë. Nisma si koalicion me AKR-n e ka një slogan edhe një mesazh 10+, vetë e përcakton fatin e saj që as nuk ka pretendime të jetë I pari, por një bosht I cili më tutje nuk e dija do të jetë ai bosht vendimars, për arsye se unë konsideroj që 2 subjekte politike do të jenë pa mjaftueshme me koalicionin Nisma AKR për ta bërë një qeveri mjaftueshme, të fuqishme, bazuar në indikacionet deri tani sa është folur për sondazhet e numrat edhe çka pritet të ndërtoj 6 tetori. Unë nuk mendoj që Nisma dhe AKR-ja do ta ketë atë boshtit vendimars për të përcaktuar qeverinë, sepse s'paku s'besoj që asnjë koalicion I ri do të shkojë në riskun të ngjatë një votë ose gjatë 2-3 votë, cilën e ka pasur edhe zoti Haradinaj, edhe më tutje kemi pasur pengesat në zhvillimin e saj. Sa I përket programeve politike, do të kisha prekur, më tepër janë fluska politike për ato të cilat po diskutojmë, se sa programe edhe orientime të partive politike. Unë kisha mi përmend 3-4 elemente për të cilat ata nuk I përmendën fare. Për shembull, po e përmendën shëndetësinë, po unë po I përmend 2-3 elemente bazike që janë në jetën reale të qytetarëve të Kosovës, e cilët këto parti politike të cilat tani kanë qenë trijat që ishin prezent, kanë qenë pjesë e pushtetit, edhe nuk I kanë adresuar këto çështje, nuk e di sa do t'i adresojnë, edhe sa do të arrijnë të jenë bindse për qytetarë. Sigurimet shëndetësore, ne për 20 vite si shoqëri nuk kemi sigurime shëndetësore. Kur flasim për shëndetësinë, nuk flasim vetëm për QK-n ose për disa renovime edhe shërbime që janë të u bë atje. Nga niveli lokal që shohim, shumë komuna dhe shumë grasa të vuajnë në mungesë në ginekologu në komuna caktuar. Çfarë do të thotë se programet e tyre më tepër janë në premtime për çështje specifike se sa programe cilat janë me një fushë në reformimin e një fushë të caktuar dhe adresimin e problemeve të tyre. Për shembull, arsimit, reformat në arsim u përmendën çështja e universitetave,
por sot kemi për shembull tentativat në komuna si Kamenica për reformimin e arsimit, sot në përditshmëri do të kemi shkolla që nuk kanë nxënësat mjaftueshëm, edhe kemi një tendencë të sindikatës pavarur edhe të arsimtarëve që rrezikohen për mbetjen nga puna duke tentuar me bloku këtë proces ose këtë ide të reformës, e cila reforma e arsimi ka nevojë për një reformë si të shama thonë urgjente në këtë fushë. Për shembull, ne nuk kemi politika nëse na rrezikohen një numër i madh ose një numër i vogël i mësuesve për të jetur pa punë në mungesë të nxënësave, të shohim pensionet para kohe. Sa profesor edhe sa mësues për shembull të nivelit të shkollave fillore i kemi në Kosovë, që mundin të nxjerrim nga mosha gjatë 2-3 vjeçare në pension, sa është kosto e paga për këta, edhe çka përfiton shoqëria nëse e bëjmë këtë veprim. Këto që po i thu dhe të cilat janë evidente, megjithatë sot e ndëgjova debatin. Çka realisht pen nga këto tri që ta përfundosh me 1 minutë? Do të thotë me ato që mujmë përfundue thash se ato janë vetëm disa fluska për arsye se ndoshta edhe mënyra se si kemi filluar, jemi në proces kur ende s'ka filluar fushata zgjedhore, edhe jemi në proces kur partitë politike ende s'kan arritur spaku të nxjerrin, më tepër për mendimin tim janë parolla politike, se sa programe edhe orientime programore secili subjekt politik thotë sondimin e ligjit. Argumentet rreth polemikës. Ka argumente dhe kundër argumente, mendoj që më tepër ndoshta nuk duhet ta shohim polemikat, nuk duhet të shohim në individ, por duhet të shohim në koncepte politike. Mendoj që kemi rrshitur pak në individ, cilët kanë pas ose se kanë pas fuqinë politike, si nga zoti Gashi, i cili atakoi zotin Haradinaj, si nga zoti Gjini, i cili atakoi zotin Mustafa, për në mungesë të fuqijës ka problemet mrena. Mendoj që nuk është çështje e zgjidhjes së problemeve në Kosovë, nuk është çështja e individit, është çështja e një sistemi më të gjatë, është çështja e një funksionimi një klase politike, e sidomos për çështjet e jashtme, në cilat ne duhet ta dimë që këto çështje të jashtme prekin politika gjeostrategjike edhe të partnerëve tanë ndërkombëtar, edhe nuk jemi në pronësi vetëm tonën. Nuk janë çështje të brendshme për cilat ne mund të vendosim, por si marrëveshja me Serbien ose çështje tjera të cilat e presin në tavolinë mas 6 shtetorit qeverinë e ardhshme, janë çështje ku mendoj se Bashkia Ndërkombëtare është pjesë hisedare e këtyre çështjeve, edhe ne nuk dëgjuam sot asgjë për taksën, nuk dëgjuam asgjë për dialogun, nuk dëgjuam asgjë për shkëmbimin e territorëve. Në 3 ditë, 4 ditë e ardhshme që janë tema. Që janë tema nga këto subjekte, do të keni tema specifike, shumë mirë që i keni, për arsye se nëse shohim edhe deklaratat e fundit të Shtetit të Kuintit, edhe prioritetet që i kanë parë për qeveritë e ardhshme, një ndër temat e para është zgjidhja e problemit edhe marrëveshja përfundimtare me Serbinë. Xhen. Unë s'pari do të vlerësoja vetë këtë formatin e ri të emisionit. Duket se është përgatitur boll mirë, ka qenë provokuese ndaj pjesëmarrësve. Mungesa e vetme ka qenë se nuk ka qenë pjesëmarrja e plot. Ne ka mungu përfaqësuesi i PDK-s dhe i lëvizjes vetëvendosje. Kështu që edhe debati ka qenë në këtë aspekt pak i mangët, e ka humbat ashpërsinë, kurse ato që kem dëgju këtu, më kanë kriju një varë përshtypje se diskursi politik i subjekte politike tona përshkon drejt një pragmatizmi edhe respektimit asaj që kanë mendohet bas 6 tetorit, bas zgjedhjeve, edhe pse ka pas këtu fërkime dhe konfrontime i përmendi edhe Ismeti, por në përgjithësi është një vija pragmatiste. Domethënë, edhe debati është sjell në disa temave që këtu i kemë pas 2 përfaqësues të qeverisë aktuale, por ata vetëm e prezantojnë si success story, sidomos Ardiani, sepse të e lavdru ish kryeministrin Haradinaj si vetëm për sukseset e veta, sovranizimi e ky qëndrimi.
Ai qëndrim sigurisht se i ka vlerat e veta në atë aspekt se megjithatë Kosova ndonjëherë i ka mungu them ashtu përfaqësimi më i zëshëm i interesave edhe ka qenë tepër e ndëgjueshme ndaj ndërkombëtarëve. Mirë po ka mungu edhe reflektimi kritik, e përmendi edhe Ismeti, se në ati aspekti që në vërtet sa do që kjo ka mujtë me qenë afirmative me thonë se këta Kosovarët pas kanë edhe zërin e vetë edhe din me mbrojt sovranitetin edhe vendin, po ka qenë shumë problematike prishja, ftofja, ose mos digjshmëria edhe të këshillave, edhe të këtyne aleatëve kryesor të Kosovës, ka qenë edhe Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimit Evropian, në aspektin se ata nuk e kanë kërku që të hiqet taksa, po ka thonë pezulloni për një periudhë që mund të vazhdoj dialogu. Ta shka ka qenë ndoshta nuk po hytash në argumentet e dy palëve, po kjo ende metet njëna prej çështjeve kyçe. Ka pas në përgatitjen e juaj në ato grafikone, shifrat, shumë sene që ka qenë interesante, që kanë tregu se edhe më suksesin edhe e qeverisë aktuale, por që mandej në debat ato paka shumë jenë anashkaluar. Të shikoj do shënime që i kam bë. Më ka bo përshtypje sidomos në ato prezentime një pjesë e aty në grafikonëve, ato të web faqet e partive tone. Ajo në farë pasqyre sa janë pa përgaritura edhe jashtë kohës tonë, jashtë dikimit përmes një mediumi që tash momentalisht është më i fuqishëm, është interneti. Domethënë, interneti që me portale e tjera ndikon ndoshta më shumë se ose pi afrohet, kurse ata për vetë prezantim nuk kanë mundu as pak që përmes web pages të ndryshojnë them ashtu pasqyrën e vetë, të tregojnë një varë identiteti edhe të përshtaten. Ka pas edhe disa sene tjera që mund kam bërë përshtyje, për shembull në planet e qeverisë që ka qenë digitalizimi i mësimdhënies edhe kështu, që nuk njëna prej premtimeve të parealizume, që po kështu këtu në debat nuk ka qenë. Por në përgjithësi e vlerësoj unë këtë debat se një fardore, edhe pse kanë mungu dy subjekte që ndoshta edhe ato kanë gjasa që me dalë ndërt parat me 6 tetor, se ato kanë arrit me gjatë këtë nivel të debatit më të civilizuar se që jemi mësu, nështë edhe këj formati këtu që këpizon 3 minuta, 2 minuta, i ka detyru që të djenë koncis. Pajtohem me ty, po nuk ju të konë merita partive politike për debat civilizuar, i takon studios Klan Kosovës, se nuk lejon polemika boshe edhe, do me thonë, kësi aksidente verbale të cilat vinë si pasoj e pakujdesit. Ama, manda fërplejt, një provoku që ka prapë është nga nga tjetër dominon pragmatizmi. Diçka që për shembull i pari publikisht ka nis me shfaq edhe Arben Kurti atër para disa vjetëve, kur i shikoj këmo numrat, nuk i shikoj ka ajën ata majta sa djastat se dishka. E tash përshovim se pisët këto të gjitha koalicionet nuk jenë të natyrshme, edhe ata flasin, okej, nuk kam ajo ranësi, aja i majta, a i mbroj këto ato parime, po sidomos ka qenë sinqert Bilalli, që thoshte neve, vlla, po do me qenë ai faktori kingmaker. Nëse dy partit lidhen koalicion, i bën një 50 dishka deputat, eventualisht maksimum,
me ata vota tona, ne mundëm me kontribut se cilis. Bile nuk e preashtoj as PDK-n prej koalicionit. Faleminderit, Zen. Ismail. Pjesa më interesante faktikisht e gjithë debatit ku fillon edhe diskursi racionalizohet edhe merr një kontekst pak më kritik, është pjesa kur ata e formulojnë vetveten në raport me tjetrin kur i thonë pse arsyet që s'dohet me marrë qeverinë. Do të thotë aty fillojnë edhe racionalizojnë sinqerisht. Pjesa e tjetër tek parimet që e përmendëm më herët, Gjini e përmendi 2-3 herë pragmatizmin si çështje, faktikisht kalkulimet në politikën përtej kurthave ideologjike dhe përtej inateve të përditshme që mund të ndërtohet dhe në fund është digitroni, kalkulimi ai që e bën me marrë vendimin një subjekt politik. Sado që ata mundohen të paraqesin veten si misionar në politik me doza kështu të kauzave të mëdha, megjithatë në fund digitroni ja orienton koalicionin. Ajo që është interesante të nisma faktikisht kam rri me ndërtu një koherencë në mbjetesën e vetë politike, do të thotë një subjekt jo dhe i madh, po që konsistent. Sa i përket LDK-s, menoj që profili Vjosa Osmanit si kryetare, si kandidate e partisë, faktikisht është ngatru me profilin e kryetarit të një partisë. Shpeshherë, kur shohim referencat që i banë profilit të Vjosës, krijohet përshtypje sikur ajo është zgjedhë kryetare LDK-s. Po ajo është vetëm një figurë e zgjedhur prej kryesisë LDK-s që të marrë pjesë në këto garat tash që mbahen. Por mos të harrojmë, profili i Vjosës është profili ndërtuar mbi akuza të drejt për drejta të ndaj zotrit Thaçi dhe Veseli. Do të thotë nuk del përtej çatyre sulmeve të përditshme mbi korrupsionin, mbi shikun dhe ajo e ndërton profilin e vetë saj. Po mos të harrojmë, LDK-ja po e harron një fakt shumë të rëndësishëm, më shumë se një dekadë ka udhëheq me Prishtinën. Ka marrë pjesë në gati të gjitha qeverisit dhe barën kryesore. Nëse mund të gjejmë, si me thonë, fillin e krejt mendësisë korruptive, atëherë jemi shumë dyshim se cili e ka instalu faktikisht në politikën tonë. Nuk është e amnestu në as pak LDK-ja. Do të thotë sulmin kur e bën për korrupsionin, do ta pyesim edhe atë për përgjegjësinë e vet politike që ka në ndërtimin e asaj mendësie, që ka bagi hise në atë mendësi. Kurse AOK-ja tasht me 100% shtet, mendoj që është një paroll e atavizmit politik, e trashëguar prej mbetjeve të shekullit të kaluam, se sot nuk operon politika me 100% shmëri, qoftë çfarë do lloji ai. Do të thotë nëse shtetet mike tonat na kanë njoft, Amerika na ka njoft 100%, Gjermania, Anglia, gjitha na ka njoft 100%. Do të thotë 100% shmëria si koncept është atavizëm politik edhe një lloj tendence e riciklimit të impulsit patriotik për përdorime politike. Kjo është ajo çka unë e pash sot. Mirë, ky është gjykimi i Ismetit, Xhenit dhe Ismailit për debatin e sonëm. Nesër mbrëma kryqëzimet diplomatike, liberalizimi i vizave, çnjohjet dhe integrimet evropiane, një debat me pashtu një gjykim dhe me njëherë pasaj Kushtrim Sadiku me analistët e tij. 5 minuta reklama dhe në studio kthehet ekipi tjetër.